Të nderuar teleshikues mirëmbrëma. Është hapur kutia e Pandorës. Pandora futi dorën në kuti, thuhet në mitologjinë greke, hapi kutinë dhe jashtë dolën të gjitha të këqijat. Dhe kështu vjerdhi dhe shkatrimi i njerëzit e tjerë etj. Sipas mitologjisë. Në fakt ne jetojmë në mes të një kutie Pandore. Në emisionin ton, vazhdimisht ne themi që bota poshtë, ajo e nëndeshme, bota e krimit, bota e erët, jeton bashkë me ne. Dy botët janë të përzier dhe të lidhur aq shumë me njëra tjetrën, sa që është vështirë dallosh kush është njëra dhe kush është tjetra. Pra, ne jetojmë në këtë lloj realiteti, por ne jemi edhe një popull shumë i çuditshëm. Ndoshta edhe ne që flasim këtu. Ne bëjmë të habiturin. Sa herës bota zbulon një gjë për ne, ne habitemi shumë, si ka mundësi themi, të ndodhë kjo gjë në vendin tonë të mrekullueshëm, të njeriu ynë, të bota jonë e pastër, të madhe. Por në fakt, nuk është kështu. Në fakt, ne shqiptarët jetojmë këtu e dim shumë mirë se si janë helbur ujrat në këtë vend. Dhe tani bëjmë pra, vazhdimisht duhet ta themi këtë gjë, që të gjithë bëjmë sikur habitemi. Ja, për shembull, unë do t'ju sjell për të hyrë direkt në temë, pjesën e parë ne do kemi atë çka është sot e dukshme në të gjitha mediat. Unë do t'ju sjell ju një shembull ku njëri nga personazhet e hedhur tani në trek nga Spaku, nga Sky, Erzem Breçani jep edhe opinionin në televizion, ma dje ka këshiluar dhe doktorin, që si të luftoj krimin, befas dhe kësë bulohet si pjesë e kësaj bote. Ja, le ta ndjekim konkretisht. Ne kem që zonën media, kem folë për territorin që nuk kontrolohet nga policia shtetit, për kontrolohet nga qeveria me bandat kriminale. Ashtë fatkeqësi që nga grupe kriminale në banda kriminale po shkojnë në grupe struktura kriminale dhe ju që do vini në qeveri e dini shumë mirë që prioriteti juaj do jetë lufta kundër krimit, kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Na këtu e dim shumë mirë se krimi organizuar dhe korrupsioni nuk luftohet vetëm duke mbajtur në kontroll territorin. Luftohet edhe me struktura tjera, edhe me strukturat e pasimit të parave. Ndiqe parën dhe aty ke filluar të zbulosh krimin organizuar. A kini në i kilogram pamarue? Kemi me paguit kësin e tubave të turbinave të dyja shkojnë 300.000 euro. Ishala po i bani 300. O zot, nuk është se me interesojnë aq shumë o birë. Po, thuaj ati të na e bëjt qëtë 300 këto 2-3 dit. Bajt shka duesh, par më mirë është me i ba paluanin Ervinin. Mos u merë më me ta. Shqiprin mos e fliq, ndryshe me shqit jashtë e ndryshe këtu. Ke ba një premtim, një video e provosh, u bën tre bush. Nuk merem thuej me asgjë. Baba e miq dhe mi kanë ba 3 milion euro për 5 vjet, e na kanë majt me lek, me shpia, me onë të pasër, dhe unë do t'jem i zoti me i ba 3 milion euro me miqën tem, pa drog, pa pun të pista, ka që është e vërtet thueja në mes tanve. Thuja më rethuja me letra të deklaru me i ka ba baba jem me vlazën e nipa. Tu i punue me tanë që jem një ushtri e i ka ba për 5-6 vjetë, 3 milion euro. Unë qka kam fitue, i kam prish për qef thuju. Mos fol gjanë sytë ti për punë droge, gjanës është inflirtuar i policisë në grupet kriminale se kam pyet qysh herën e parë. Të fala paqi po, mi jep instruksione si të ruemi, hiqni telefonat thot, po hapen Sky. Ka të drejtë, për zotin gjë e parë që ka menduar është kur hap puna është Sky. Plaku më ka thënë para dy javësh, kanë ardhur dosje në Shqipëri për disa persona. Është shqiptar nga vendet latine, Europa dhe Anglia shumë. Po hetohen shumë persona dhe vetëm për këto Sky, për zotin. Inshallah bijem në një sektor të gjithë bashkë bëj muhabet. O plak, thuj babit shije njëra të emrin tim. Të gjithë po punoj me Sky, nuk po dim gjë.
Ishin dy momente. Momenti parë, ku njëri nga personazhet e përmendur në Sky, Breçani, ishte duke konfirmuar se ç'ishte krimi organizuar dhe si duhet luftoje ai. Duhet ndiqje para e. Në pjesën e dytë ishte si e ndiqje ai dhe njerëzit e vet paran. Në fakt, është zgjedhur një rast i, për pjesën e Sali Berishës. Edhe ndoshta kështu ka qenë radha, por ndoshta edhe kështu nuk ka qenë radha. Është zgjedhur pikërisht një moment që të jetë në krahun e Sali Berishës. Materiali është i pafundëm. Pjesa tjetër thonë, pjesa që është pushtet sot e gjithë, është shumë e madhe dhe shumë e gjerë. Shumë me tmerrshme, thonë. A do ta shojmë? Se nuk e dim sepse ne këtu nuk e disponojmë këtë material. Te ka dikush që e hap dhe e mbyll. Ndoshta dhe e mbyll kur i duhet dhe kur nuk i duhet. Gjithsesi, këtu jemi dhe do të shojmë. Për diskutuar, por gjithsesi ne, unë do të nënvizoj dhe njëherë fort, ne bëjmë sikur habitemi. Sikur habitemi, habitemi shumë. Për të folur për këtë problem, unë kam sot në studio tre të ftuar. Do të përpiqemi, zoti Artan Hoxha, me mbrëma faleminderit. Do të përpiqemi, ju e keni vënë re, unë e kam vënë re dhe me kolegët e mi, por shumë nga kolegët e mi, njerëz që gjithë jetën kanë punuar në media, më thonë që ka kaluar më shumë se 40 orë nga kjo gjë, nga deklarimi i këtyre gjëra, i kësaj gjëje, dhe njerëzit nuk marrin vesh shumë se ç'po ndodh, sepse gazetarët pa numër të vrapojnë reporter dhe bërtmendin shifra gjëra, emra qytetesh, do të zhejë të gjitha të gjitha dhe nuk na prezanton. Dhe nuk kuptojnë se do prezantoj tani, pa diskutim pa merak fare, por them që ndryshe mund ndonjëherë kështu, që them që ne duhet të përpiqemi të sqarojmë njerëzit sot se ç'është kjo gjë. Ndërkohë, përveç Artan Hoxhës, që është protagonisti i këtij emisioni, për shkak të kënë natyrës ti si gazetar investigativ, Artur Zhej dhe Neritan Sejamini do të ndihmojnë. Faleminderit shumë. Në këto kohë po bëmi gjithë gazetarë të krimit. Në këtë kohë të specializimi më i mirë. Sejamini ne jemi specializuar, po specializuar me krimin se edhe në fakt nuk ka gjithë tjetër apo ja. Atëre, zoti Hoxha, në mediat shqiptare kanë filluar të publikohen copa përgjigje, siç e thashë, po që pak a shumë me shfrytëzim lexohet ç'ndodh. Nga Sky ECC, duke qenë se e shkruar shumë konfuzion, po e përsërit, dhe bombardimi qytetar me informacion, le ta nisim nga fillimi. Çfarë është ky grup kriminal që ka rënë në rjetën e SPAK? Thonë që ka shumë, thonë që pse është filluar nga këtu, për të goditur më shumë Sali Berishën e tjera e tjera. Konkretisht, saksisht, qartësisht dhe sa më thjesht për njerëzit. Atëherë, ky është një procedim penal që ka ndisur në datën 28 prill të këtij viti, ku autoritetet tona, kryesisht SPAK-u, në drejtimin e prokurorit të SPAK-ut, e drejtuesit Altin Dumani dhe të prokurorit tjetër Vladimir Mara, kanë filluar një çështje penale mbi bazën e të dhënave që kanë ardhur nga Europol. Nga të dhëna paraprake, ata kanë bërë identifikim të disa kodeve të përdorura nga pajisjet që përdorin programin e kriptuar Sky. Për të cilin e kemi folur këtu. Dhe u kanë kërkuar autoriteteve spanjole, gjermane, belge, braziliane, kolumbiane, informacion në lidhje me një seri ngjarjeve që kishin ndodhur në ato shtete dhe me një grup personash të cilët autoritetet tona dyshonin. Mbasi kanë arru përgjigjet nga këto shtete, prokuria ka kaluar në etapën tjetër, SPAK-u ka kaluar në etapën tjetër, duke përpjekur që t'i lidhi personazhet dhe ngjarjet, bëj fjalë për disa ngarkesa, kryesisht për disa ngarkesa me lëndë narkotike kokainë, në total kokaina që rezulton në aty që është kapur shkon diku tek 800 kg, është një ngarkesë tjetër për 150 kg për që është kanabis. Tërheq vëmendjen një rast që është kapur në aeroportin e më të madh të Bashkimit Evropian, që është në Frankfurt, me 250 kg kokainë. Trafik i bërë në linja ajrore, e cila alarmoi autoritetet gjermane, sepse mbi të gjitha vuri në dyshim dhe sigurinë e atij vendi. Sepse zakonisht ngarkesat që lëvizin me avion janë shumë të vogla.
Qartë. Mos rëndë në sy. Të fokusohemi te grupi dhe te tërse, pasaj le të hyjmë në detaje. Si ka filluar kjo? Mbasi u mor gjithë kjo informacion, atëherë SPAK-u bëri identifikimin, nuk bëhet fjalë për një grup, aty janë disa grupe. Disa grupe dhe në rastin e mbarshëm dhe në rastin e Gramoz Rexhepit, pra nuk kemi më të bëjmë me një grup thjesht. Pra kemi të bëjmë me një aleancë në të cilën janë disa grupe, të cilën ndërveprojnë me njëri tjetrin në varësi të territorit ku ata operojnë. Dhe mbasi u mori gjithë kjo informacion, u vendos që të veprohet. Në datën 14 shkoi kërkesa në gjykat për masat e arrestit. Në datën 17 nëntor, gjykata e miratoi kërkesat e arrestit, pra lëshoi 11 urdhër arresti, nga të cilat 10 janë arreste me burg, dhe një ishte detyrim paraqitje që është për një oficer policie, e cila ka qenë njëkohësisht shefja e Interpolit në policinë e shtetit. Ndërkohë, veprimi nuk u bë atë ditë, pra në datën 17, po u vendos të bëj në datën 20, fiks para orarit që do zhvillonte ndeshja, ishte edhe një atmosferë jubilare atë ditë në vend, do zhvilloi ndeshja e kombëtares. Arrestimet e Zembreçanit dhe Dedan Gjonit, pra shefit krimit të komisariatit nr. 6, janë bërë një distancë jo më shumë se 100 metra nga njëri tjetri, janë bërë para fillimit të ndeshjes. Dhe aty ka një element interesant sepse skuadra personale që ka bërë arrestimet, e cila ka qenë në ndërtimin e BKH-s, pra shtirë operacionale, po pa i dhënë këdo arrestojnë, kanë qenë të pajisura me bejgjet e personelit e stafit të stadiumit. Dhe kanë qenë aty si stafi stadiumit dhe nuk kanë kuptuar se janë civil. Dhe, stadiumit të ubërdeshja që ishim sepse, të pamne. Sepse shefi i krimit komisariatit nr. 6 ishte i planifikuar me shërbim në tribunën ku kanë qenë ti, në tribunën VIP, ku ishte kryeministri. Dhe ai është kapur pa aty ku është çekuar bileta. Në atë moment, sa ka vajtur atje, aty është kapur. Pra pjesë dërmuese e këtyre po shkojnë tani të shikonin ndeshjen. Në tribunën VIP. A ishte me shërbim i planizuar. Kuptoj. Ndërkohë, Erzem Breçani ka qenë mbrapa RTS-s në një lokal, e ka thirr mos gaboj pronari qendës tregtare Aba Center, sepse dikush besoi në stafin federatës, ka dashur që nga taraca e ndërtesës, e kullës që ishte në krah stadiumit, të hedhë fishek zjarre. Dhe meqense zoti Breçani ishte shefi sigurisë i Aba Center, ka kontaktuar direkt me atë dhe ka thënë po vi unë aty që të vendosin që nëse do t'i lëshonin fishek zjarret i pamë në mazneshjes, apo jo. Ka lëvizur nga lokali dhe ka ardhur para qendrës biznesit Aba Center, dhe kur ka ardhur aty ka gjetur një grup të këtyre të operacionales, që i njifte se ka punuar bashkë me ta. Ka punuar. Ata kanë qenë me ato bejgjat staff, që stash të stadiumit, dhe ata vetë nuk e dinin që do arrestonin Erzem Breçan. Dhe ky se ka ditur fare se për kë janë aty. Dhe në moment kanë ardhur oficerët e BKH-s, dhe kanë thirrur operacionalin dhe kanë thënë njeriu që do arrestojmë shky. Dhe ata janë kapur edhe pak gafil, sepse disa nga ata kanë qenë kolegë, disa kanë pasur repror, dhe në atë moment, domethënë, më një herë ishte komunikuar zoti Breçani, urdhë ndalimi, zoti Breçani ka pasur një armë mbres, zakonisht ai rriti armatosu, sepse është një nga oficerët që ka punuar një kohë të gjatë forca speciale dhe ka marrë pjesë një seri operacione që kanë përfunduar me vrasje të elementëve kriminal. Arma ka qenë me leje, është marrë nga aty, është çuar fillimisht në territorin e përgjithshëm, nga territoria e përgjithshme pastaj e kanë çuar në atë që quhet bloku i izolimit deri në momentin sa dalin, sa kanë dalë sot në gjykatë. Është bërë kontrolli në banesa të tyre. Edhe shefi i komisariatit, shefi i krimit i komisariatit nr. 6 ka qenë i shoqëruar edhe me fëmijën e vet aty ku është ndaluar. Ndërkohë, interesante ka qenë skena tjetër. Personi më i rrezikshëm në gjithë, që ishte person në kërkim ndërkohë, i arratisur nga burgu Maqedoni, Bujar Gërmizi, ka qenë dhe ai ulur në një lokal në qendër të Kuksit, duke pritur fillon të ndeshja. Po dje, ky do të shkon në Kuksi. Ky ishte në Kuks, se ishte në kërkim. Dhe ndërkohë shef me titra arrestohet Erzem Breçani. Dhe doli ky ja mbati. Në fakt, nëse do të ishte ndërtuar në operacionit parë në kësha kapur atë, se ai mund të ikte, se ta tjerë s'kan ku vend. Stadiumi ishte atë. Aty dhe ai është ngritur nga lokali dhe është nisur drejtim banesës, po pa e ditur që ka qenë në vëzhgim, dhe aty është kapur. Pra nuk ka patur mundësi këtë radhë thikje, sepse ai është vërtet personazh. Ka por dhe ky është personazh shumë i rëndësishëm në dorë. Nuk ka në kokë. Pra ndeshja përveç Dukës që fitoi, po fitoi domethënë Duka fitoi. Fitoi se stadiumi i Shqipëria, jo Duka. Po Duka fitoi Federata. Fitoi, këtu fitoi edhe SPAK-u.
Pati ndeshjen dhe i kapi këta. Po, nisi të mos fokusohemi. Ë? Aty te zona VIP ku ishte Duka, ishte bileta e qetë më qartë, di. Si dhe thon se ku lutet Real Madridi atë ditë, po. Qartë se edhe mua më dhuron një biletë pra në gjithë vend. Pra, urdhër ndalimi ka dalë që në datën 17. Por ata kanë pritur ditën e ndeshjes. Pra, nuk e di, është bërë për arsye taktike, është bërë për por urdhri ata kanë pasur 3 ditë. Pra, gjatë kësaj kohe, po të kishte dekonspirim, dikush nga këta do kishte ikur. Janë kapur gjithë që ishin në Shqipëri. Ata që janë jashtë, janë jashtë. Si kanë kapur dot se në pjesë e kanë banimin në Spanjë. Çfarë ndodh mbrapa? Në momentin kur 4 persona arrestohen në Shqipëri dhe shpallën kërkim 6 të tjerë. Ndërkohë për një oficer e policie, e cila tashmë ishte te policia e Kufirit, u komunikua masa që ishte detyrim paraqitje, ndërkohë ajo sa kishte dalë nga territori i Shqipërisë sepse ishte me shërbim jashtë territorit. Dhe momenti që është kthyer është vënë dispozicion të drejtësisë. Materiali që ka dalë në lidhje me këtë çështje deri tani. Çështja dashë është hetuar nga atëre ku operon ky grup dhe cilat janë veprat penale që antarët e saj dyshohet se kanë kryer. Hetimi i kryer nga zoti Duma. Apo të bëjmë një pyetje më të thjeshtë akoma më përpara. Po e shpjegoj. Se ne dhe u paraqit disa herë aty në mbulim gazetarët e mi redaktorët vendosën fotografinë e Breçanit. Si lidhet Erzem Breçani me këtë grup? Sepse ai ka qenë një autoritet i rëndësishëm i policisë në Shqipëri. Si lidhet? Ai ka qenë një lloj, duhet ta kujtojm dhe mos shqiptarëve dhe profilin. Ai ka qenë një lloj modeli, por më thonë që gjatë qeverisjes PD-s se ai ka qenë punë deri në 2013, se pastaj lirua nga detyra, se ka qenë ndërtitor në fund i qarkut të Dibrës, ai ka qenë modeli i policit më të mirë që ka qenë në atë kohë. Për shkak të përvojës së tij gjatë në forcat speciale RNEA, e ka qenë deri në detyrën e shefit shtabit. Për shkak të pjesëmarrjes së tij në arrestimin e gjithë figurave kryesore të krimit të organizuar në Shqipëri që sot ndodhen në burg. Edhe një pjesë e tyre që kanë dalë nga burgu, ka qenë personalisht vetë. Për shkak të pjesëmarrjes në një seri operacione tash që kanë përfunduar me shkëmbim zjarri dhe me eliminim të personave të botës krimit. Dhe tjetra, para se të hynë në forcat speciale, ai ka qenë kampion kombëtar në do sportet në mundje. Dhe ka një historik të gjatë e reparti special. Pastaj nga reparti special ka kaluar në komisariatin, shef komisariatin Kamës, shefi komisariatit te komisariati numër 2, ka një historik te komisariati numër 2 shumë interesant gjatë kohës që Rama ishte në opozitë. Ma dhe në zhjithet 2013, edhe në zhjithet 2011, sepse ka shkuar dhe ka arrestuar Emiliano Shullazi, i vetëm me dy ndimës të ti, nërko që i shkërkuar nga e prorët e ti që të mos e arrestonte. Emiliano Shullazi kishte prishur një tubim të Partisë Socialiste. Dhe Edi Rama në atë kohë, shefi opozitës, e merë Zembreçanin, e ma dhe dhe e kërsënon, dhe Zembreçanin reagon dhe i thotë, zotri, të dy deputetët e tu që kanë qenë në sallë, të vinë të bëjnë kallëzimin, denoncimin, mi po qëlloj që ishte një deputet e femër, edhe një deputet tjetër që nuk shquhet e kjo pjesa. Me gjitha ta e dha garanci, hajde bëni denoncimin se unë do veproj pa pritur miratimin e prorëve. Se gjithë ideja ishte që grupi Shullazi, në atë kohë ishte grup jo i kollajshëm për të goditur, edhe pse ishte dënë për shtetë. Në momentin që ishte bërë kallëzimi, Breçani ka shkuar në komisariat të dy tek banesa Shullazi dhe ka marrë Shullazi. Në fakt, ai e mori bëri punën vet, por Shullazi doli shumë shpejt, se nxorën e prorët e tij, nxorën më mbrapa. Më sigurisht. Pra, këto janë një seri episodesh që bëjnë që pse ai ishte deri në vitin 2013 një polic si mbaj si etalon, si model i polici të guximshëm që kishte marrë pjesë në seri të madhe operacionesh. Ai kishte vetëm një njollë deri në atë kohë. Faktin që ishte një mbështetës i deklaruar, i hapur në jetën e lirë i Sali Berishës. Por si lidhet Erzem Breçani me këtë grup? Tani, ylli, nga hetimi që ka bërë shefi i SPAK-ut Altin Dumani dhe prokurori tjetër Vladimir Mara, rezulton që kemi të bëjmë me një strukturë qendrore, e cila, pra një aleancë si shuhet on, e cila ka disa elementë brenda, që ta kuptojë edhe publiku. Pra, së pari, kemi të bëjmë me trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike, kryesisht kokainës, gjë që pra, ky grup ose disa grupe që pra, operon veprat penale janë trafiku i kokainës. Pjesë e kësaj organizate ishin disa linja të trafikut kokainës, të cilët trafikonin nga Ekuadori,
nga Kolumbia, nga Brazili, drejt, kryesisht drejt Bashkimit Evropian. Pra ngarkesat janë kapur në Gjermani, në Holland, në Spanjë, ky është territori ku është operuar. Pjestarët që mereshin me këtë trafik nërkontar, të lëndve narkotike, paran që e fitonin atje, e silin mbrapsht në Shqipëri. Dhe kjo del edhe nga materialet që, që kanë... Kjo është ajo që thotë mafja shqiptare, do më thonë. Ata kjo është... punonin me Amerikën Latine dhe me Europën. Nuk si... Pra, pjesë e teritorit tyre, pjesë e teritorit tyre, pra e aktivitetit tyre ka qenë trafiku në sasi të mëdha në tregu më të pasur sot në botë pra, në Shqipëri. Pra, zakonisht për përpaj e mësuar, zë dhe oze, që vinte droga në Shqipëri, dhe nga Shqipëria, Shqipëria është një stacion këmbullimi, dhe rishë pëndajnë në Europë. Tani, direkt, Amerika Latina, Europë dhe legët vitë. Eshte edhe kjo rruga tjetër. Eshte kjo rruga tjetër. Ashtë do në tjetë. Por këto sasit e mëdha, në rasi konkret, ata i qonin... direkt në përndim. Linjat që ata kanë përdoru, ka qenë kryesisht trafiku me, trafikimi me kontejner, dhe linjat aerore. Kjo ishte një, situatë tjetër. Pjesë tjetër e kësaj aleancë, është Bujar Gërmizi. Bujar Gërmizi është një person me një background i cili ka qenë pjesëtar. Kryesori, kemi një kryesor këtu? Nuk ka i kryesor kryesor, ka disa pika që bëjnë lidhje. Pra ndaj i shkryuar dhe kjo amulli. Pra, Ervin Mata është kryesori për trafikimin e kokainës nga Amerika Latine në Europë. Kryesori në Shqipëri për aktivitetet e tjera, kryesisht organizimin e atentateve, gjetjen e armëve, gjetjen e vrasme me pagesë e tjera, është Bujar Gërmizi. Bujar Gërmizi është një tjetër ishtë pjestari forcave speciale Arenea, i cili ka qenë në kërkim, sepse është arratisu nga burgu i Drizovës në... A ishtë arratisu dhe nga burgu në... Mosgaboj në Kosovë, por në së fundi ka qenë arratisu nga burgu në Macedoni dhe qenë dhe i fsheur në, Kuksi fsheur. A i ka qenë mes qytetit se së arrestonte njëri. Ky që kam bjemër tjetër? E ka ndryshuar disa herë, por Gërmizi është bjemër i vetë. Originali, bjemër i vërtet, është Gërmizi. Bujar Gërmizi. Bujar Gërmizi, tani, është personi që vepron brenda territorit Shqipërisë. Bujar... Mata nuk ka lidhje me Shqipërinë. Mata, lidhja e tij me Shqipërinë është në situatë tjetër, do ta shpjegoj pak më vonë. Është qartë, por te me trafikimi lidhje... Mata ka Mata lidhje me Shqipërinë. Mata është distributori që sjell. Nga që edhe nuk jeton në Shqipëri. Që është distributori që sjell kokainën në Europë për llogaritë disa linjave. Ndërkohë, vim tek Bujar Gërmizi. Bujar Gërmizi rezulton se njeriu që ka njohje për shkak se ka qenë bashkë te Renea me Erzen Breçanin, është njeriu që ka njohje me një grup personash të tjerë, të cilët merren me vrasje, me porosi apo me pagesë. Të saksojmë një gjë në këtë moment për të thënë shikuesve se për të qenë më të apo. Prandaj po ja u bë. Jo, sepse jo, un kam një të paqartë vet. Tani Mata. Mata për shembull është njëri që rinte përgjithsisht dhe rri jashtë Shqipërisë me emrin e vërtet, me emrin e vërtet, se kështu mund të themi plot gjëra orë të gjithë. Po s'ka qenë kërkim. Bën këtë punë të gjithë, nuk ka qenë kërkim. Përveç ngjarjes në blok, s'ka qenë më kërkim. Përveç ngjarjes në blok, po. 2018. Me Martinajn. Po me Ervis Martinajn nuk ka qenë më kërkim. Ai nuk ka është në këtë. Ka qenë një qytetar i skeduar të gjithë Evropës. Po i lirë, nuk ka qenë në kap. Pra, Bujar Gërmizi, pse është i rëndësishëm ky Bujar Gërmizi? Sepse Bujar Gërmizi kishte kontaktet në Shqipëri. Dhe tentativa organizimin e një atentati ndaj dy vëllezërve që jetojnë në Londër, dhe këtu është futur në lojë policia e shtetit, e ka marrë përsi për Bujar Gërmizi. A i ka gjetur skuadrën e ekzekutimit, që të bënda atentatin, dhe ka kërkuar informacion në përmjet policisë shtetit për lëvizit e dy vëllezërve Nela që jetonin në Britani. Ky atentat do bëj për logaritë një shteta si tjetër, të cili ta kishin vrarë vllajt. Pra, ishte në shenjë hakmarrje. Një vllaj ishte vrar për një problem narkotik është atje, për sasi, për shpëndarje të vogël. Tani, ku është implikimi i policisë? Këta e kanë përdorur policinë së pari për të marrë vesh kur hyn përfaqësues tjetër të rëndësishëm deri tani. Tash pikëgjose është rëndësishme këtu të lidhë. Jo që të mos kthehemi prapa. Jo, nuk kthehemi prapa, jemi në linjë drejt. Okej. Pra, këtu futet policia. Dhe mes tyre këtu hyn shefi i komisariatit, shefi i krimeve i komisariatit nr. 6, i cili ka marrë përsipër të japë informacionin që thuhet në dosje, të japë informacionin për lëvizjet e këtyre shtetasve, kur hyn ata, ku banojnë familjet e tyre, cilat janë fotot e tyre, cili është imazhi i tyre mi i freskët që ka policia, ku janë të ndodhur ata, sepse ai ka aksesin të hyjë në sistem dhe të kontrollojë dhe materialet e gjithë agjentëve të policisë kriminale në territor.
Ai, duke përdorur njohjen me i shefin e Interpolit, ka marrë informacion dhe në Interpol për vendodhjen e këtyre personave dhe plani ishte që ata do të vriteshin në momentin që do hyjnë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Por kjo gjë duhet bërë sepse ata nuk qëndronin gjatë Shqipëri, prandaj duhet informacionin shpejt. Nëse ata do të hynin në një pikë kalimi kufitar në Rinas apo në kufirin tokësor, do të njoftohej nga sistemi dhe më herë ata do të organizonin atentatin. Tani çfarë ndodh në këtë gjë? Në dosje edhe deri tani janë thënë shumë gjëra që është organizuar këtë atentat të gjitha. Por nuk thuhet kush janë vrasit këtu. Ky është element shumë interesant. Kush janë vrasit? Si, ky grup ka mbi shpinë vrasje. Por kush do bënte vrasit? Po. Dhe më rezulton që aty është një personazh që komunikon me Bujar Gërmizin dhe përdor nickname-in në telefonin Sky Totorina. Ndërkohë vetë Duhet Totorina ky. Totorina, okay. Pa, aja ka dhënë emrin vetes, Totorina. Pra, aji ishtë komandanti i skuadrës pushkatimit. Aji ishtë njeri ju që të bënte atentat. Totorina, që ishtë identifikuar aty, komunikon me Gërmizi, dhe Gërmizi ka një nickname shumë interesant. Në atë kohë që janë bërë bisedat, në Shqipëri jepi seriali Narcos. Dhe një personazh aty ka qenë kandidati për president i Kolumbisë, që quaj Galan. Ky që vranë? Ai që vranë. Dhe ky e ka dhënë Galani. Galani, po, Galani. Atë, Galani në... Jevran, po. Pra, Gërmizi përdor nickname-in ose Novkën. Novkën. Do me thënë, Gërmizi këtu... Novkën, se nuk e më Novkën, Novkën. Novkën, Novkën, nickname, se se kuptojnë në shqiptar. Pra, Novkën, Galan. Galan. Po. Dhe në bisedat me disë Totorinës dhe Galanit, kuptohet që po organizohet atentati. Ta kanë bërë dhe ngjarje të tjera. Një ngjarje ka ndodhur te liçeni, thatë, besoj, te liçeni, më falë, te diga liçenit, është atentati ndaj Luzim Mashit, pronarit të kolegjit Wilson Tiran, dhe rezulton nga ta që ta e kanë marrë për sipër, dhe kjo është atentat që është bërë për llogari të një grupi tjetër që është në Dubai sot. Pra këta Gërmizi ka qenë si një lloj si dispatcheri, merrte porosi dhe nxirrte në terren skuadrën dhe e ka ndihmuar. Tani kush është Totorina? Është interesant, kush e përdor? Ky del ky emër. Se thot njëri deri tani, se ka thënë se do nxirr fazë. Në fakt Totorina më rezulton që është Nureddin Dumani. Jo. Dhe Nureddin Dumani, po, nuk e ka deklaruar dhe shitur asnjë këtë gjë. Totorina, domthonë, Nureddin Dumani ka përdorur në dy aparate të Skyt, Novkën Totorina. Dhe Totorina, pra Nureddin Dumani, nuk e ka thënë këtë gjë deri tani. Deri tani, edhe pse është një bashkëpunëtor i drejtësisë, nuk ja ka thënë deri tani. Se ai është njeriu që përveç vrasjeve që ai ka treguar në Elbasan, në Shkodër, në Tiranë, në Fier, pra ka dhe ngjarje të tjera që janë në Tropoj, që janë në Kukës. Pra, që nuk i ka thënë, besoj që ai do të thirret prapë dhe do të bashkëpunojmë me drejtësinë. Pra, Totorinën ka qenë Novka e Nureddin Dumanit. Dhe atentatin ndaj dy vëllezërve Nela, që do të vinin nga Anglia, do ta kryente po skuadra e pushkatorit Totorinës e Nureddin Dumanit. Novkën Totorina, më rezulton që në atë kohë e përdorte pikërisht Nureddin Dumani. Dhe thënë kaq punë ka qenë sa i ka pëlqyer shumë sa për Novkë ka vënë Totorinën. Sepse ai quante veten si njëri që merrte vendime aq nëse njerëzit do jetonin ose do vdisnin. Është Totorina për çfarë njihej? Për, ha? Se ishte që jetuan në Itali mund të thuash shqiptarëve se thasë çfarë agresive ishte Totorino. Ka pak të shpërohet pak zoti Hoxha, nëse na lejon pa intermezzo, apo intermezzo po ta bëjmë. Ne dëgjojmë mirë kualifikuar. Shumë, do të thonë, unë duhet të ndaj në dy momente. Faleminderit që më dha fjalën. Momenti i parë, unë e kam ndjekur shumë proceset e jashtëzakonshme që janë bërë në Itali kundër mafias. Dhe praktikisht Totorina ishte njëri që urdhëronte, ka bërë krimet të cilat kanë rënqetur vetë mafiozët, sepse ka urdhëruar djegën dhe shpërbërën me acid dhe të fëmijëve të vegjël. Ishin fëmijët e kundërshtarëve të tij ose të atyre tradhtarëve të tij. Për shkak të ai që dekonspiroi këta që ka qenë Busheta, i cili shkoi në Omborën mbrojtje nga FBI amerikane. Dhe gjithë familja e tij, vëllezër, motra, dhëndur, gjyshër, nën, në doon vetëm një dy u shpëtuan, se kanë qenë fiset në dha. Dhe gjithë ta janë vrarë nga për hakmarit të... Qartë. Dhe i ka disa balafaqime shumë të forta, me Totorinën, me këto, dhe gjithë ta mafiozës që i bërtisin infame, do të thotë është fyra me madhe, do mënë i pa turpshëm, i trathar, ose infame, është e pa përkëthyshme, që thonë këta. Kjo, por, duke dëgjuar me shumë vëmendje këtë shpjegimin që bëri
Hoxha. Zoti Hoxha, dhe duke marrë metaforën tuaj të fillimit që thatë për Pandorën, që hapi kutinë e saj, mendoj që në këtë rast kemi spakun që po hap kutinë e Pandorës. Pra, kemi pasur të drejtë të ishim skeptik për spakun, por pasim pasur të drejtë të jemi dhe besim plot që gjërat të çuditshme spaku do t'i rezervoj publikut shqiptar. Pra këtu nuk shohun në një shenjë regjie, mund të ketë interpretimin sa duash. E para, e dyta, mendoj që është që sukses i madh i drejtësisë shqiptare, ndoshta dhe asaj amerikane që ndron nga mbrapa, i BKS, që detohet nga amerikanët, të cilët nuk kanë dekonspiruar operacionet se si na shpjegoi zoti Hoxha. Pra dinamika shpesh që kanë informacione nga Interpoli, nga policitë aleate, por ato janë dekonspiruar sa vinë këtu. Dhe pika e tretë që unë vëre, është që ne jemi një, dhe duket pak kështu skandaloze kërë që po themë, një populli talentuar në shumë fusha. Dhe po themi gjithë kuj generaliteti i zi, që quhet generaliteti kriminal, që analizohet dhe në botë sot, psikologët analizojnë, po të kishte një treg tjetër, po të vije një punë tjetër, do të prodhonte jo vrasje, jo trafik droge, por një pozitivitet, një hop industrial, një zhvillim biznesi, një sipërmarrje. Është një talent talente të orientuara keq nga fatet e jetës. Për sa i përket Breçanit, më habit, sepse ka qenë një oficer policie shumë respektueshëm, ajo që tha zoti Hoxha. Zakonisht kam pasur shumë herë mysafirin për emisione, pas shumë dinjitet. Nuk e di asha vërtetë deklarata që dëgjuam sot që u tha në GKO që po paguaj për djalin, apo është fake? Po e ka thonë, sepse e ka thonë. Pjesa saj vjen për doja të kuptoja. Vjoj tani atëre. Të doja të kuptoja. Vjoj Hoxha. Është ai viktim, sepse shoh që marrëdhënia pa bani. Kurse jemi të konkludoj me Hoxhën? Se dim dhe një rast, e parova, dim një rast të famshëm, që s'pa themi emrin për etik, që ka një baba në kulturën shqiptare që ka rënë burg për të birin. Ka marrë për sipër, ka marrë për sipër. Do dalim konkretisht me pyetjen. Nuk e di as ky rast si një babai që ka rënë. Atëre, në këtë situatë. Vjen zoti Hoxha? Tani e tham që njeriu nuk ka thatë ju njeri më fare të rëndësishëm të grupit. Një, nuk ka një kokë. Njësh, nuk ka një kokë. Pra, prandaj thash është një alarm të tepër. A mundet si lidhet Erzen Breçani, se ju e përshkruat atë deri në vitin 2013, ku ka lënë detyrë. Militant, por një nga njerëzit punonjësit më të mirë policisë aty. Po ka qenë forca kryesisht dhe ka qenë në repartin speciale. Si lidhet Breçani me këtë grup ose disa grup grupsh? Atëre, Breçani me Bujar Gërmizin lidhet për shkak të miqësisë që ka patur në prej kohës kur kanë qenë të dy në repartin speciale Renea. Pse dhe Gërmizi ka punuar si Renea? Ne kur thosha para disa vitesh që duhet punojmë, duhet shikojmë ta që kanë qenë forcat komando, ta që kanë qenë forcat speciale, janë, shteti harxhon miliona e miliona, ata janë armë, dhe ata duhet mbajtur në krahun e shtetit, nëse ti i lët lirë, kemi precedent që forcat speciale sovjetike dhe ruse, Spetsnaz, mbasë sërërisë bashkimin sovjetik, po më vonë kanë bërë jetin kriminal më të madh të mafjas ruse. Po ke beretat e kuqe në Serbi më vranë ministri. Është bile na shumë afër. Kimi dhe antikimi janë afër. Edhe në polici perëndimore, shërbimet perëndimore. Kjo është një fenomen i shfaqur jo pak. Tani, amerikan plot. Atëre, forcat ju foni që është miku i Gërmizit. Po. Me legijën, dhe kanë vranë të ershme bash. Atëre, cili është roli i, sepse sot ta bëj lirë. Gjej të bëri këtë pyetje ty. Që unë po vuaj thot Breçani, Erzen Breçani. Po, pra, jam prej djalit tim. Prej djalit tim. Cili është roli i Erald Breçanit, djalit Erzen Breçanit? A është djali Breçanit një aktor i rëndësishëm apo thjesht një trafikant i rëndomt? Atëre, thash, lidhjen e parë me Bujar Gërmizin, Erzen Breçani ka qenë akoma në qytetin e Renea. Më mbrapa, rezulton që gjatë kohës që Gërmizi ka qenë në kërkim, ka patur kontakte me Erzen Breçanin, ma dje në një dëshmi që ka dhënë në datën 17 nëntor, mos gaboj, në datën 17 tetor në Redin Dumani, ka thënë që e kam takuar dy herë Erzen Breçanin në Kukës. Po tani, a i mund të ketë takuar, po nuk sjarohet, a e dinte Erzeni që ky ishte në Redin Dumani, dhe tjetra, në Redin Dumani thot që i kam dhënë një celular Sky Erzen Breçanin. Sky që përdorte Breçanin. Pra një aparat Sky,
Ta i pretendon që ja ka dhënë ai. E ka blerë ai, ka bërë pagesë abonimin, se ka pasur një abonim telefoni Sky, një abonim del aty duke qenë 80 ditë dhe ai thot që ja kam dhënë. Ndërkohë ai pretendon, pra Dumani gjithmonë, pretendon që Erzen Breçani për shkak të miqësisë që kishte me Gërmizin e ka ndihmuar ata duke i dhënë informacion për lëvizje të policisë në rast se ata shkonin drejtim Kuksit që ky të mos kapi. Kjo është pjesa me Gërmizin. Vim te pjesa tjetër te akuza e se Breçani ka dy akuza. Pra është akuza e dhënies ndihmës personit në rastin konkret që është në kërkim dhe tjetra është për pastrim produkteve të përfituara nga aktivitet kriminal që ka të bëjnë me të birin. Erald Breçani është djali i madh i Erzen Breçanit. Erald Breçani është domethënë bashkëton me motrën e Ervin Matës. Dhe ka një moshë është 26 vjeç që ka bërë akoma, po është futur në këtë pellk, në këtë qerthull, mbasi është lidhur me motrën e Ervin Matës. Lidhja tyre është lidhje që e kanë bërë me familjet, shkrushi që e kanë bërë të dyja familjet. Dhe në momentin që ai zyrtarisht është lidhur me motrën e Ervin Matës, është vendosur në Spanjë dhe jetonte në Spanjë. Dhe aty ai akuzohet që ka patur rol edhe porositës, po edhe pritës kryesisht në portin e Valencias në Spanjë. Si nga të dhënat që dalin deri tani. Në bisedat që dalin, në komunikimin që e ka me tjatin, duket vazhdimisht që Erzen Breçani kujdeset që i thot ati, mos u merr më këtë punë. Ktheu në Shqipëri, më premtove që do jesh vetëm një vit. Po janë të qartë. Ke shkuar 3 vit. Tjetra, i thot që mos i ketë besim as kunatit vet, se i thot ai ishte informatori i policisë. Breçani ka patur shumë informacione duke qenë në polici. Se ka punuar me shumë të infiltruar. E para dhe dyta me shumë, për shembull tek rasti Babale, Erzen Breçani ishte njeriu që provoi që Babalja në vetvete ishte një histori e dyshimt. Sepse e ka patur informator Babale. Po mi Mata ishte vërtet informator? E ka patur Erzeni direkt informator, kur ka qenë Matën. Jo Matën, këtë thashë histori e Babales. Por Erzeni i thotë të birit, ne nuk e dim të gjë. Por Erzeni i thotë që mos i beso, në prezencë të tyre mos fol për këtë gjë, thoj që nuk kam nevojë për para sepse e kam prej xhaxhallarëve. Pa, ke figurën i babai. Pa, ka bërë rolin e babai. Do të kthej djalin në rrugë të mbarë. Dhe përpiqet apo kujdeset për të birin. Ja? Ka një moment. Mata është njëri që ka jetuar përgjithsisht jashtë. Jo, kemi vështirë se jetë informator në dramën që do të kthej djalin. Kur thuhet informator, nuk pretendohet vetëm informatori për çështje shqiptare. Dhe i ndërkombëtarëve. Po tani, se këtu kemi të bëjmë vetëm me trafikun ndërkombëtar, por s'ke fajsh. Ne po them, bëhet fjalë për Shqipëria është për policinë e shtetit, ose policia ishte dardhës aty. E kishin xhep. Ne flasim andej se këta aktivitetin e ka pas jashtë. Dhe prandaj qëndrimi i Erzen Breçanit dhe sot në gjykat ka qenë pikërisht për këtë fakt. Un jam këtu ka thënë ai prej djalit tim. Unë nuk e dija saksisht me çfarë merr djalim, edhe pse SPAK-u thotë që i ka kërkuar në një moment 350.000 euro për shkak se familja e tij po ndërtonte një hidrocentral në Valbon dhe i duheshin parat për turbina dhe nuk i kishin. Ervin Mata i ofron 500.000 euro dhe i thotë ti kaloj nëpërmjet llogarisë një artiste që ka qenë dashur e tij dhe Erzen Breçani i thotë jo, ja refuzon atë para, si duket nuk ka dashur të bëjë me të dhe nuk ka dashur të jetë penga ti tek ajo. Dhe këtë gjë është përpjekur ta zgjidhë me të birin, sepse në komunikim i thotë nuk kemi paguar as rrogat e punëtorëve, dhe i thotë jemi në vështirësi atje. Por thotë do ta zgjidhim dhe ti thotë atyre që s'kam nevojë më marr me punë pista, se këtë punë ma kanë zgjidhur njerëzit e mirë, sepse vërtet ata kanë disa biznese. Dhe duke patur parasysh këtë gjë, prandaj Erzen Breçani ka kam ngulur për ta shkputur të birin nga edhe hidrocentrale është dhuratë dikujt tjetër, një njeriu që kishte tre hidrocentrale. Patjetër, po kjo është një pjesë, sepse ky nuk del me, nuk rezulton me letra atje. Prandaj është sekuestruar hidrocentrali. Hidrocentrali vendosën nën sekuestr. Pra, pjesa e Erzen Breçanit është kjo lidhja me Gërmizin dhe lidhja me të birin i cili është njëkohësisht kunati i Ervin Matës. Pra, personazhet e tjerë, nuk është një aktor i rëndësishëm. Personazhet e tjerë. Ky Erald Breçani. Tani aktor i rëndësishëm do ta nxjerrë gjykata, se gjykata është arbitri në këtë histori, por fakti që aty janë dhënë porosi për ngarkesa,
ka patur ngarkesa që janë kapur dhe kanë qenë thashë janë diku te 800 kg të kapura, kokainë, ti nuk është pa. Me këta janë ata që quhen çunat e Spanjës, se ne vetëm për çunat e Londrës flasim. Po sigurisht. Pa ka shumë kjo lloj botës. Gjithta që janë kapur janë Spanjë. Okej. Okay. Përveç matës, i cili është njëri që lëviz në planet. Ka çunat e Spanjës. Mata nuk shquhet, matën e ekspozoi ngjarja në blok dhe fakti që kishte për shoqërues një pjesëtar të forcave komando. Matën mund ta shikojë kudo, mund ta shikojë kudo. Nuk ka pasur ngarkesë. Pri jashtë kudo. Mata nuk ka qenë, do të thënë pas përplasjes me Vis Martinaj te bloku, lind Mata si. Po, e Vis Martinaj këtu ka lidhje në këtë gjë? Atëherë, Zhej. Mata, narkotrafikantët ndahen në kriminal. Dhe narkotrafikant. Qartë. Pra, ata që vinë nga krime të tjera, vrasje, pengmarrje, vendosje gjobash, janë më të ashpër kur hyn narkotrafik dhe nuk zgjasin shumë. Këta të tjerët që e shohin narkotrafikun si biznes, të palishëm. Mata s'ka lidhje fare me këtë pjesë. Nuk hyn tek Mata nuk është njëri që shkon te pjesa e vrasjeve. Deri tani nuk rezulton deri tani. Pra, ai është pjesë te është narkotrafiku, te korruptimi i agjencive zbatimi. Ata tregojnë sistemin. Pra, është teknician, pra, një teknician, një mesfushor, do thonin. Ai është një lojtar 10 që qarkullon topin. Okej. Okay, pra, me termat e futbollit. Pra, është njëri që çon lojën para ose mbrapa. Por është njëri që ka lidhje me aktor shumë të rëndësishëm në Amerikën Latinë. Dhe kjo e ka bërë që ai të mbjetoj. Për shembull, Mata është një personazh që ti mund ta gjeje në një javë që mund të kishte disa milion euro në dorë dhe javën tjetër ishte 3 milion euro ose 4 milion euro minus. Kishte një personazh i tillë që nuk kishte ndonjë lloj kujdesi te pjesa e paras. Atëre. Fitonte shumë shpejt duke bërë këto manovrimet e operacione ndërkombëtare. Edhe investonte shumë. Dhe humbte shumë, edhe humbte shumë shpesht, e humbte. Kurse investimi është pjesë pasaj tjetër gjë që do vim tek ajo zona e Seaminit aty. Por dhe fjalia e fundit do të kem unë ylli pa lënë, pa duke lënë radhën Seaminit, është pjesa tjetër. Pra, kjo është bërthama e këtij grupit dhe pjesa e fundit është parat që fitoheshin nga ky trafik, si silleshin në Shqipëri dhe si investoheshin. Më mbetet më rakti bëj një pyetje zotit Hoxhan përpara se të vi Seaminit. Tani kjo mund të konsiderohet. Jo, është një moment i rëndësishëm ky që të sukses, Hoxha, një sukses. Këtu hyn tani bankat. I spakut apo nuk është një sukses i spakut? Patjetër, më çdo godinë. Është jo kjo, kjo është një sukses. Do, okay. Shiko, ne nuk e kemi objektiv të qellojmë spakun jo. Apo të. Jo, mund do ta di. Jemi okay, po sepse tani det tani politika e ka demonizuar si banka. Në politikë më të punë merret. Ne jo. Po politika, kjo politikë që kemi ne me 140 vota. E votoi spakun në parlament. Jo, unë jam shumë. Pastaj siç bën këta punë tyre, po këta politika këtu nuk ka turp prazjer. Gjëja tjetër që del në material është fakti që nëpërmjet personazheve që janë aty, është kërkuar mbështetje politike në fushat elektorale. Por këtë radhë, dhe këtu vjen pikpyetja që bëri Ylli në fillim të misionit, që është rasti, apo është e qëllimshme, është fakti që nëse në grupin e parë që u kap prej skajt dhe ata akuzohen për ditë, Berisha flet çdo ditë, që ta e mbështetësit e majorancës, dhe kanë përdorur pushtetin qendror, policinë e shtetit, gjykatat, prokurorin. Këtë radhë, goditja është nga ata që kanë mbështetur opozitën, fushatën elektorale të opozitës. Janë njerëz të afërt të Berishës që kanë qenë në pozicione drejtuese të policisë gjatë Berishës dhe prandaj hylli bëhet të pikpyetje në fillim. Vite financimet, te parat, si vin parat në Shqipëri. Dhe kjo është një skem shumë interesante. Pra, këto janë personazhe po të shikosh që kanë shfrytzuar të gjitha rrugët e mundshme, duke lëvizur që me parat dërgesat cash, deri dhe dërgesat duke përdorur operacione bankare. Kryesisht për mes kontakteve që ata kanë patur edhe me kompani apo biznese të cilat operojnë edhe jashtë territorit, edhe brenda territorit. Dhe i kanë pastruar ato me ata pastruar po. Qëllimi fillestar ka qenë ka një problem me këtë që thojë nga. Qëllimi fillestar ka qenë që t'i sjellë një herë në Shqipëri. Po. Pastaj nga si ia sjell në Shqipëri, ka filluar ai kombinimi. Dhe nëse ke vëre, Berisha flet çdo ditë për operacionin e parë të skap të spakut për atë çështje metamorfoza. Po nuk e ka përmendur asnjë moment këtë. Këtë të dytin. Dhe nuk e ka përdorur as pro as kundër. Unë mendoj që i ka nuhatur diçka që ky operacion mund të godasë njerëz të afërm të tij. Po. Njerëz shumë të afërt të tij. Dhe kjo lidhet me investimet që janë bërë nga aparate përfituara nëpërmjet narkotrafikut në një kompleks
shumë luksos, që ka një vlerë të paktën me sa diun deri tani, që shkon diku tek vlera e shitjes, nuk është vlera e investimit, por shkon diku luhatit diku tek 75 milion euro. Dhe aty diskutohen. Kështu do të jetë cool, se çka të thotë. Ajo, përveç se cool është dhe kështu një arkitekturë shumë interesante, se është me është nga ato në Milano, mbas zhim Dimon, si quhen ato ato pallatet që i kanë bërë dhe me pemë, me pemë në balkone me kështu. Të Casamont. Këtyre. Në pjesën sportive të Milanit që kanë atë. Milano ka karakteristikë. Është një lloj arkitekture futuriste. Po po e di ti. Fylli vertikal. Ka dhe këtu një hotel ashtu. Casamont e ka bërë këtë. Nuk e di kush është arkitekti, po di që ka patur probleme në fillim për zbatuesit e projektit. Dhe pastaj, por pallati është në karabinazh ngritur me stadium, ajo qendra dhe çka është qendra e madhe. Bëhet fjalë në krahun e djathtë rridhës së Lanës, afër gjykatës Tiranës, pra ku ka qenë ish ekspozita. Por thash, të gjitha këto janë pjesë që ne do t'i shohim më vonë. Dhe fakti që un po shoh që Berisha nuk po e përdor politikisht historinë. Edhe tani kemi parë vetëm majën e Esbergut, themi. Patjetër që kjo është vetëm maja dhe SPAK-u ka bërë një diferencim të informacioneve që ka marrë duke i ndar, duke i ndar me territor, pra Berati, Elbasani, Durrësi, Vlora, Shkodra, Fieri, pra ka bërë një ndarje të tillë dhe është duke operuar, duke përzgjedhur fillimisht se kështu ka ndodhur në vendet e tjera, duke zgjedhur fillimisht ata që kanë patur brenda dhe krime më të rënda se trafiku, kryesisht vrasje. Dhe prandaj është ky pjesa e grupit të vrasëve, duke qenë që Dumani është në Burg. Ka një gëshëtim të vrasës vetë. Një sekondë të hyjë, se jam mini se kemi futur. Vrasit me pagesë do të një sekondë. Ju lutem, zoti Hoxha. Se jam mini, me gjithë ato që dëgjova tani, ç'është? Ju shpesh konsideroni dhe thoni këtu që deklaroni që gjithë kjo para që lëviz në vendin ku ne jetojmë ka burime të kësaj natyre, se s'ka nga vjen ndryshe, përderisa nuk del nga bankat, përderisa nuk funksionojnë kredite më dha të këtyre niveleve për të bërë ndërtime gjigande të tilla e tjera. Pra, ç'është kjo tani? Se ne i dimë të gjitha, por të mos bëjmë të habiturin. Dhe po, njerëzit e kuptojnë këtë gjë. Në Shqipëri ka një problem të madh me krimin. Dhe krimi shqiptar është ndërkombëtarizuar. Pra, nëse po i marrim që janë gjithë pafajshëm. Por ne po veprojmë, po flasim i bazën asaj që prokuroria ka akuzuar apo ka parashtruar. Po, nuk ka shkojnë gjithë. Por ne dim plot raste të tjera. Po të shikosh të gjitha grupet e fundit që janë zbuluar, të cilat e ta marrim me radhën. Marrim policinë, mund të them diçka për SPAK-un, po, është punë e mirë e SPAK-ut. Po nga ana tjetër mund të themi që policia, jo, po me që profesorë gazetarë, me që pyetë, por ama policia shqiptare është totalisht e paaftë. Domethënë policia shqiptare është krejtësisht e paaftë dhe policia shqiptare është e kapur. Po të fillosh kapur më së shumti. Po të fillosh që nga Sajmi Tahiri, bodyguardët drejtorë të policisë, të ecësh me radhë ne kemi pra se Breçani nuk duke i paaftë. Po jo me këtë drejtorin e krime. Jo, po them diçka tjetër që nuk ka tashmë, pra ne kemi thënë dikur që gjëja e parë që bën krimi është pastrimi i parave duke kapur policinë, edhe pasaj gjykatën, pasaj kap politikën. Kap ekonomin. Çështja është, sot nuk ka grup kriminal që zbulohet që të mos ketur një lidhje me funksionarët lartë të policisë. Duke filluar që nga Sajmir Tahiri me bodyguardët e vet dhe drejtorët 3-4 drejtorë dhe shefa komisaratesh gjatë kohës së kanabisit, ishte grupi para të këtij, ishte grupi bajrave që ishte me policinë, gjokat ishte me policinë, drejtori operacionale si nga kokët e policisë, zëvendës prokurori ose prokurori dytë më i rëndësishëm i qytetit të Shkodrës etj etj dhe ja ku kemi sërish drejtorin e krimit ekonomik dhe një ish drejtues policie. Pra, ne kemi një polici kryesisht paaft, sepse çdo lloj zbulimi i tillë bëhet nga jashtë. Pra policia shqiptare nuk ka kapur asnjë grup kriminal. Nuk ka nisur një hetim vet, nuk ka arrestuar vet dhe nuk ka bër asgjë vet. Kur vin nga jashtë informacionet detyrohet që të kryej operacione. Gjëja pozitive tani është që SPAK-u dhe BKH-ja po zvendësojnë të huajt, po i marrin ata informacionet dhe po detyrojnë policinë shqiptare. Por ama ne kemi një problem të madh me policinë. Policia jonë është e kapur dhe paaft. Çështja është, ne mund të flasim për çdo rast, mund të flasim për çdo grup. Do shikojmë si të përfundojnë dhe gjykimet e tyre njerëzve. Po ne kemi problem me policinë tonë. A ka njëri që ndalon thotë ore, çfarë do bëjmë polici? Si do të reformojmë, si do të analizojmë, si do ta vlerësojmë, si do ndryshojmë, si do bëjmë që mos ta ndodhi më që drejtori operacional i ardhshëm mos jetë bashkëpunori i krimit, që prokurori tjetër i ardhshëm mos jetë bashkëpunori i krimit, që drejtori i krimit mos jetë. Po çfarë po bëjnë ne? Çfarë po bën shteti? Çfarë po bën qeveria? Çfarë po bën gjithçka? Se shkollajt thuar që zbuluam të grup kriminal, kapëm edhe këtë polic, po ja dhënë polic tjetër edhe ne merremi me emrin e policit. Pasi na i thon të huajt. Me emrin e policit, me gjatësinë e policit, me gjerësinë e gjoksit të policit, me armën e policit.
Dhe ne nuk ndalem ke problemi i par i rëndësishëm që ka të bëjmë interesin publik. Ne, përfundimisht, kemi një polici të paaft dhe të kapur. Qartë. A do merim me policin? A do jetë policia profesionale dhe policia e cila lufton krimin dhe nuk bëhet bashkëpunëtori dhe mbështetës i krimit? Sot, policia shqiptare është mbështetës e krimit. Dhe dikush është gjame qesharake. Mm-hmm. Në polici ka njerëz shumë të ndershëm, ka dhe njerëz shumë punëtor, ka dhe njerëz të keq paguar, të keq trajtuar. E dikush është problemi? Unë jetoj në një pjesë Tiranës ku kalojnë shumë udhëheqës her pas here. 100 polici hapin rrugën një ministri. Fshëllejnë, bërtasin, bëhen. Pastaj turën këta të bashkisë që po parkove pa keq të vinë 30 veta. Ndërkohë krimi, kriminalët i ke shikojnë ndeshjen mes kuksit, në kërkim ndërkombëtar, shikojnë ndeshje këtu, vën atje, bashkëpunojnë dhe askush as. Spaku pretendon ndeshjen që të vitin marr aty. Pra, problemi para është i policisë. Unë të thash javën e kaluar që në Moldavi kombëtaren kishin ardhur edhe çunat e Londrës dhe çunat e Dubajit. Ju shumë së çudit, ata janë ndeshjen e Moldavisë janë aty. Pra, lira ata. Pyetja ime e parë është kush po merret me reformimin e policisë shqiptare? Kush po ngresi problem? Kapjen, kalbëzimin, pa aftësinë e policisë shqiptare. Duhet filloj reformim. Se prishet sistemi. Okej. Okay. Po u bë ja. Prit polemikë. Po, po. Jo do të kalosh ti tani, po prit. Unë po kaloj me pyetje direkte. Vazhdojmë këtë tjerat. Jo, me që kemi ngjarjen. Pra ky është një problem i madh. Se ky e shtroi, se ja mini e shtroi duke patur parasysh ngjarjen. Por unë, unë po nuk është siç e Sky, ja pra pikërisht. Atëre, or punë. Me që u zbërthye Sky, ja ta shikojmë zhei, shikoj sa interesant është. Po patjetër. Çfarë përfaqëson e thot Hoxha dhe hyni ju pastaj. Përfaqëson Erzen Breçani. Shpesh e kanë konsideruar dhe tani kura, në pjesë e medias, sidomos media afër majorancës, e konsideruan si krau i armatosur i Sali Berishës. Po tani kjo është politik. Shiko. Ha? Kjo është politik, tani po ta lëm Mënjan, Berishën, Ramën, ne, po bën këtë bisedë që ai është krau i djathtë i Sali Berishës, ai mund të jetë krau i djathtë i çdo kujt. Mund të jetë edhe Sali Berishës, edhe Ilir Metës, Elur Zimbashës dhe Edi Ramës. Por kush ky thelbi? Se atë nuk po e mbështet sot Sali Berisha. Sot mbështet është ka 8 vjet, 10 vjet ka. Pikrisht do dalet de kjo pyetje. Opozita, Sali Berisha kanë denoncuar shpesh krimin e organizuar dhe bandat. Po. Po ku vjen puna për personazhet të mëdha të krimit, çuditërisht është. Nuk flasin me se shiko, ore tani kam i pyetur prapë, pse nis me zotin Berisha? Ka folur kryeministri, që s'ka folur Berisha? Jo, në qoftë se rasti kryeministri do të flasë, është policia. Ja, tipo kryeministri ju arrestua drejtori operacionales. Ja, ja. Kryeministri ju arrestua drejtori krimit. Nëse ne do kishim ke drejti. Pastaj vjen Berisha. Diku ke drejti. Jo. Ja, po, okay. Rastin që ne kemi në diskutim sot është e krau i Berishës. Po dakord, po. Mund të jetë zgjedhur drejtori operacional, çfarë drejtori operacional të policisë? Jo, po skemi. Kap, jo kap. Po jemi okay, mo. Nuk ka heshtur, ai ka heshtur më shumë se Berisha. Po pra. Ai thot vetëm kaq. Kush ka dardha thot? Tani të vinë ka folur. Kush ka dardha? Se të gjithë tjerë. Tani të vinë, tani më ke çështja. A është apo ka heshtur, po ky tjetri ka folur më shumë për krimin? Ja të vinë ke çështja tani. A bashkëpunon dhe politika me krimin, a mbyll një si politika? Patjetër se vetë, çfarë bëri përshtypje nga i Trgovi tani? Bëri përshtypje. Shullazin e arreston në këtë rast po, për ironit fatit Berçani po, dhe shefat e tij Liroj. Liroj po. Shullazi është një kriminal ordinar. Mund të jetë i dhunshëm etj etj, por nuk është dhe më fal, kush politikan, kush drejtor duhet? Kush ordinar? Po, në ordinar. Ndryshe do e mbani ai që ka pozitë dhe rektorin e universitetit. 2007-2008 kur në 2007-2008 ok. Prapë s'ka që tani. Kush politikan është interesuar për liruar një kriminal? Kjo është pyetja ime. Që të vinë ke përgjia jote. Po, përgjia jote. A ka po, mo ka. Politika është interesuar se i përdor për muskuj dhe për vota dhe për para. Hoxha, Breçani, njihet si njëri, sa pra si njeriu kryesor që organizonte sigurinë e Berishës, dhe e familjes tij. Edhe për shkak se Berisha ka zyrën dhe tek qendra e biznesit ABA Center, ku pronari i asaj ka shef sigurie Erzin Breçanin, edhe pse e ka banesën tek një kompleks pallati që e ka ndërtuar po njëti person. Dhe ka qenë njeriu më, si themon, më i besuar dhe më besnik i tij. Edhe pse Erzeni nuk ka qenë me armë asnjëherë. Ka ca kohë që ka ikur nga ABA Center. Jo, më dëgjoj një minutë, se ka shkuar te Selie po. Pse? Pra, Breçani ishte njëri shumë për shkak të karrierës që ka patur në polici. Ai nuk ka qenë ndonjëherë përveç 97-ën, në krat Berishës me armë dorë. Dhe aty ka dalë. 97-ën e kanë lushnje, është duke shoqëruar Berishën. Berisha president. Sa kishte
filluat razia. Më mbrapa, ka qenë një moment, nëse kujton, kur u godit Berisha nga ditën që u bën në Tiranë ai samiti i famshëm, njeriu që e mori atë të riu që qëlloj Berishën, e madhë më kështë mori mbrapa, e mori Erzen Breçanin. Po, te protesta që u bë... Po, e mori aji dhe futi direkt në selin e PD-së. Dhe para se të dorëzonte, ma dje, aty u tha atyre që po të mos e merrte Breçani, ata shoqërisit e tjerë mund të kishin marrë jetën aty. Ma profesional. Por e mori Breçani, e futi atje dhe pastaj mori policinë dhe erdhi mori policia. Po pse u qellua Berisha atë ditë? Se gjithë vjen ky problemi. Sepse vetëm një 10 ditë përpara, një njeri shumë i afërt i Berishës i kishte thënë Breçanit që do ta ristrukturojmë sigurinë e doktorit dhe do ta marrim ne përsipër. Dhe kishte larguar njerëzit e Breçanit. Dhe ditën që është goditur Berisha, me njëherë Breçani ka rimarë prapë sigurin. Dhe duke që njëri ka që i afer dhe ka që i besuar i Berishës, është përdorur kjo, në këtë moment, për të goditur, bra, duke identifikuar Breçanin me Berishën, dhe duke i rëzuar gjithë kauzën që ka patë tani Berisha, sepse i thonë, ti po thoi për ta tjerët, ja që të ndodhi ty. Ti po thoi që policinja ka kapë krimi, ja që dhe këta tut që kanë të kapur. Pra, po ta shiko si paralelizm, kjo duket... Pra, vim tek pjesa kur ti njëse emisionin, kjo nuk duke thjesht si një koincidencë në të rasht. Po, unë po them, jemi akoma... E unë e bëjë këtë pyetje, se unë e kuptoj. Jemi akoma tek maja i servut. Këtë duar ti të dy palët të flasin për Vis Martinej? Për e nga njërzit më të rëndësishëm dhe në rezikshëm, që të përshkruajnë. A e përshkruajnë si të tilë. Këtë dëgjuar të dy palët? Atër, yli. Hynë në vetëm, kur i duhet, për shumë partisë demokratike, hynë për bajrat. Atër, kur si duhet nuk hynë? Mbaruhet policin. Dhe i fjali. Mbaruhet policin. Dhe i fjali. Politika është e lidhur me krimin. Dhe i fjali. Pra vim këtë pjesë. Bashkë të tre. Yli, Vis Martinej, të më hëndë përmëndesh e vim matën, automatikisht mëndje të shkon të Vis Martinej. Sepse rënja e Vis Martinej është pikërisht ajo ngjarje e më zgaboi 4 nëntorit 2018. Me Matën. Por Vis Martinej ka qenë një kohë në Tiranë që nuk kishte lokal të qytetit, mos lokale të natës, që kalonin nën terror, nën alert, sepse hynte Vis Martinej dhe njerëzit që shoqëronin. Të vetmet lokale ku nuk hynte Vis Martinej ishin lokalet që mbroheshin nga Breçani. Pse synte? Ai dindej pa, ai nuk hynte kurrë në lokalet që mbroheshin nga Breçani. Që kishë një tabelë atje në Breçani, të kdera, nuk hynë të Vis Martinej. Pasaj, gjithë lokalet e tjera, nuk ka pyetur se kujt oligarku ishte lokali, dhe kush oligark në dhe i brënda, se ka, i merte për paraj. Por të kynë nuk hynë të. Dhe në rastin konkret, mbasti konfliktit të 2018-ës, çuditërisht, Vis Martinej nuk ka marrë as një hap për të hak marrë ndaj Ervin Matës. Pse? Sepse gjatë saj kohë është bërë dhe kurshia e motrës së Ervin Matës me djalin e Erzen Breçanit. Dhe Erzen Breçani ishte një aktor i rëndësishëm në kryeqytet. Po çka fort. Dhe Ervis Martinej e dinte shumë mirë. Përveç një vendosje eksplozivi që kanë bërë tek hoteli i Tjatit të Ervin Matës në momentet e para, nuk ka patur çështja është zgjidhur. Ai komando nuk u arrestua asnjëherë. Edhe pse ai ishte në kushtet e vetmbrojtjes detyrueshme dhe ai mori pafajësi. Pra, gjithë kjo histori tregon që edhe Vis Martinej në kulmin e lulëzimit vet, e dinte shumë mirë që me Erzen Breçanin i qëndronte larg dhe ja kishte frikën. Ndërkohë, Ervis Martinej ishte njëri me lidhje shumë të forta me PD-n, me lidhje shumë të afërta me Zoti Berisha, me familjen e Zoti Berisha. Por thash, kur dilte Breçani, ai rrinte larg kësaj pune. Pra, për ne po them që jemi akoma në ne shohim vetëm majën e icebergut. 7-8, biles më mendoj që 90% e 100% qit, ne nuk e dim akoma, dhe do të shohim se si do të vazhdoj shefi Spaku, Zoti Dumani, i cili për pak ditë bën një vjetorin, mandatit i është 3 vjeçar, dhe shumë njerës po pysin kur i mbaron mandati këti, se ka dhënë alarm gjithë dhe, ja? Këti mbaroj së në parë, po, duan të mbaroj së në parë, po... Ke marrë 2 analistë politikë, ne u mahnitëm nga ma gjepsëm nga Hoxha, ja. Po problemi është në bëmi një gjepë politikë... Po të ju kam, po, kam këtë pyetje tani... Aba në ruan tani për po, pra, pjesën të të pjesën të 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 fokus të Pandora... Edhe pjesën të po... Ja, shiko, se ne shpesh në studion tonë, edhe me pranin tënde, i kemi bërë këtë lloj analize. Jo, nuk po them gjë, nuk po. Tani ne kemi provën dhe po e studiojmë provën dhe më thellë dhe ne 1 minutë, ja 1 sekond. Jo, mos e po. Shiko tani, jo kam dhe një moment tjetër. Po dua të hedh një tezë, nuk është problem. Po mbaj pak tezën 1 minutë. Fiksoj. Ne po e demonizojmë. Po se kam dhe unë diçka që më iku. Bankat. Manhattanin e ka ndërtuar gangsterët e Amerikës. Las Vegas.
Antalya, bregun e Prishtinës. Ata kanë. Jo, jo. Po, po. Las Vegas është histori tjetër, po Manhattan. Po, po, po. Jo, mos e ti ke emrat me kulla. Rockefeller, Rockefeller ke Chrysler. Më fal ke. Manhattan nuk është aq i thjeshtë. Po lër ta mbaroj unë. Ka operuar mafia aty. Okej, okej. Po diskutojmë. Po bëjmë diskutim as kanë gjë. Po ti ke Hollywoodin që dihet botërisht që kanë financuar gangsterët. Nuk e di këtë gjë. Po, po informo. Unë nuk jam pjesë e botës. Nuk je pjesë e kësaj bote. Je pjesë. Po, po e kanë mbyllur kardin, në momentin e kanë mbyllur ata zhej. Nuk e di që Hollywoodin ka financuar krimin. Po, unë u bëja një parashtrim se ti po më ndërprerë këtu, më nxjerr nga konteksti. Do të them që ne nuk po bëjmë një çudi, ne po shpjegim rrotën. Ne po kalojmë në atë fazë të emancipimit socialist. Jemi okay me këtë çudi. Që ne po keq përdorim lirinë në formë të caktuar, po kjo është kosto për sistemin e lirë që ne kemi zhvilluar të jetojmë. Tis kriminaliteti në Kinë mund të jetë zero, mo. Por, hadi i keton Kinë, ose në i diktaturë tjetër, në kohën e Evropës kishë fare krim. Kohën e Veriut. Ose kishë shumë pak, ose kohën e Veriut. Sepse aty, nga një krizë urie, vdiqen 2 milion veta. Tani unë kam një gjë, jam okej. Po sepse, tu kje nevoj të avendosë të i këndë filozofikë, mi që nga keftua ne. Po unë mund të dëgjoj hoxhën me orë. Jo, po, për të bërë konkluzione rreth problemit që ne kemi sot. Jo, kam një pyetje tjetër se jamin, për ty. Po kemi, dakord. Ne po debatojmë. Kjo që thotë Zej është temë e debatueshme sepse po e debatueshme, po mund ta bëjmë një herë tjetër dhe dalim në teorizime pastaj. Kjo është do ta shqetësojmë në një orë. Ja lejojnë që të bëjmë këtë diskutim. Na urdhërojnë të largohemi nga emisioni. Jo, nuk i kemi emisioni. Kemi një orë që morëm informacionin. Jo, e bollshëm dhe të kualifikuar. Po pra, po kam akoma pyetje. Ne mund themi edhe një gjë. Ore se po themi gjithë to para, se e gjithë lufta bëhet për trafiqet, edhe në këtë grup. Ose gjitha fake, ose është përpara ju. Është lojë. Po jo më ta mbaroj tani sekond se kam pyetje. Ore pse i O zhej, po kam pyetje tjetër mos u tri. Senior nga Dhado Reqen apo. I duheshin 600 milionë euro për partizantën sandinistë në Nikaragës dhe i mori nga fondi kokainës. Ore, o zotri, a mundet kokaina kam pyetje kombëtar? Okej. Kam pyetur lidhur me këtë temë. Me pas se jamin, me që ti kupton më shumë nga kjo punë e bankave. Si pastrohen, se tani flasim gjithë të para, zotri, këto kalojnë nga sistemi bankar, si pastrohen para të vinë nga trafiku njërë, si përfshien bankat në pastrimin e parave këtu? Unë nuk jam i qartë se kush janë kanalet e ardhjes gjitha para. Nga banka, jo, me banka e në pjesë dërmu. Kush provuar që vinë me makina, vinë edhe me... Jo, me s'ka dyshimur, që nga piramidat, të gjitha rrugët, po dhe me bankat. Dhe s'ka pikë transparence. Po pa tjetë që ka falemendu sistemi bankar, pa sistemi jonë bankar, lejon, kalimin e parave pa pikë problemi. Dhe ky është një nga problemet kryesore që kemi ne, se shikoj çfarë ndodh. Në Londër pastron legët e gjithë botës së burrave nëse po e tepëm ndonë. Po ne jemi keq, po pse jemi si Londra ne apo? Pse jetojmë si Londër? Kemi perandoria britanike. Krimin e bogë kemi tër botë. Ne kemi pyetje. Po më. Ne kemi gabim të tër botë. Ne kemi perandoria britanike. Tani në Manhattan i botë nga kriminalet, Hollywood nga kriminalet, Londra pastron parat. Ne pse jemi si Manhattan, si Londra, si Hollywood? Gjithë botërisht që aty parat e botës pastrohen. Nëse marrin përqindjen e vetë. Edhe një herë pra. Çështja është e tillë. Ne po hyjmë tre. Nëse ne shiloj më e madhe. Po pra. Po nëse ne po themi që ne jemi në ndrumët. Po edhe goditën banka. Ë? Londra ka goditur bankat më dha. Shikoj tani, a mund të ka goditur fort. Po, të flasim me shifra. Po, aty janë të tërë. Po këtu s'ka asnjë transparencë. Për oligarkët rusë. Ore nuk ka asnjë transparencë. Po vjen Londra. Apo flet për Londrën. I kanë në Londër. Londra do të gjejë emra. Të pyes për emrat e bankave më të mëdha, më autoritare që janë goditur për shkak të. Po them që aty pastron oligarkët mëdhenj. Akord. Kënga Rusia e tjere tjere, pastrojnë para trafiku, por Londra godet, edhe godet, ligji, shteti, godet. Këtu s'ka asnjë rast transparence. Tu jam d'akord. Asnjë rast, mo. Vetë sportele që funksionojnë, pas një transparence. Ka gjithë. Tu jam d'akord, por... Ashtë këshu, mo, Semin. Mos bëjmë... Pra, këse ka një problem. Krim ka kudo, korupcion ka kudo. Ku ka njerës, ka krim, ka korupcion nga dita gjera. Që është që qëndron? A është krimi sistemi britanik? A është krimi sistemi amerikan, a është krimi sistemi gjerman? Jo nuk është, se nëse ne themi që ne jemi në gjurmët e Manhattanit, edhe të Hollywoodit, atëherë ne vetëm duhet presim, se po të shtojmë dhe çik punën djem, po të pasojmë me ca para më shumë, të shtojmë dhe pa krimi dhe ne do bëjmë Manhattan. Erdhi, jo, erdhi spaku. Do bëhemi Hollywood. Jo. Do bëhemi Hollywood. Spaku lojë spaku. Tani çështja që ndron. Edhe kjo Londra është pak krua, po krijohet Londra. Londra qytet ka 2000 vjet, është ndërtuar historikisht, është ndërtuar komplet ndryshe, ekonomia Londrës, bankat e Londrës, industria. Pra, problemi që kemi marrëveshjen e mbretëreshës së Elizabeth me piratin drejt për të goditur spanjollët? Jo, nuk e di po. Është histori, po mirë, është edhe se whisky më ajo rumi më i famshëm në anglisht. Po, dakord, okay. Në rregull, pra. Okay. Është kanë kaq të pastra dinastitë. Po nuk po them që janë pastra edhe një herë. Unë them që jam dakord, atë ditë ajo. Balanca do vendosen avash avash.
Atëherë un kam një pyetje tjetër. Pse nuk janë slovenët në ato kurata, data të lirë janë? Se ti the, kjo është kosta e lirisë. Me që hap Shqipëria mi të lirë, ne merrem me drogë gjithë botën. Pyetja ime është pse merren kuratat? Slovenët, bulgarët, pse në burgjet anglisë më shumë se ato. Bulgarët që skemë të po në Slovenië në Kroaci, ka qenë ekspostuar gjithë industria e bardh, pra që quhet ajo industria teknologjia e ish Jugoslavisë. Dhe kur u nda ish Jugoslavia, një nga gjërat, domthonë një nga burimi konflikti ishte se Tito si Kroat kishte favorizuar Slovenët dhe Kroatët, kishte përqendruar gjithë. Po Estonia, Letonia, Lituania. Nuk kemi kaq kompetencë. Çekia, Slovakia. Kur hapën, kur gjetën lirim, pse nuk u morën me Krim? Pse nuk u turrën me Krim? Po Estonia, Estonia është bërë avangarde e teknologjisë gjithë botën. Po të gërmojmë. Pse Çekia ka grumbulluar investimet e huaja? Pse po deshe, pse në Maqedoni ka investimet huaja pafund gjermane? Vetëm eksportet e Maqedonisë me Gjermaninë, vetëm me Gjermaninë 1.2 miliardë euro. Kan industri, prodhohen airbagët në Maqedoni, prodhohen telat e makinave, prodhohen kondicionerët e makinave. Se ne s'prodhojmë asgjë nga këto, po prodhojmë vetëm krim. Kjo është temë tjetër. Kjo është temë. Po ky është Elbi. Tjetër. Që të vim ke kjo gjë. Po është temë tjetër. Sistemi sa vend i sigurt jemi, sa vend i sigurt jemi, sa vend që kemi fuqi punëtore kualifikuar jemi. Këta dhe nga çfarë background i vim? Vim nga metalurgjiku e Kosanit. Tani të themi diçka tjetër, ka dhe një element tjetër. Në qoftë se në Shqipëri pastrohen parat lehtësisht, atëherë pa diskutim që krimi do lulzojë dhe parat e krimit do lulzojnë, sepse ka një rregull. Pse ka kaq shumë banka në Shqipëri? Ka kaq. Pasis me kredi, bankat punojnë për bukuri. Pse se pastrohen lehtë në lavatrishe, pa diskutim. Mos po them se është dështimi i sistemit bankar, po mbi të gjitha është dështimi i Bankës së Shqipërisë. Po janë banka shumë të ndeshme në atë. E di pse bëj zhej këtë pyetje. Dhe një po them diçka tjetër. Po do ta lëviz pak. Kemë një drejtori të pastrimit të parave. Do ta lëviz pak atë ujin se jo më okay. Po ne kemi e di pse e bëj këtë pyetje. Se Shqipëria nga një vend shumë i vërtetë. Po më çka ka kapur Ministria e Financave në një transaksion dhe ka bllokuar. Jemi okay, mo jemi okay. Unë bëra pyetjen dhe mora Banka e Shqipërisë kur e ka ngritur në një rrezik pastrimit parave. Ose autoriteti mbikëqyrjes së sistemit financiar kur ka ngritur një shqetësim. Kur diskutuan për ekonominë dhe për financat publike të Shqipërisë, është diskutuar për rrezikun e pastrimit parave. Për Shqipërinë bëhen raporte mbi pastrimin e parave. Të gjitha raportet ndërkombëtare e përmendin, kurse në gjithë diskursin e brendshëm brenda Shqipërisë, sistemin e ekonomisë dhe bankar nuk diskutohet asnjëherë për këtë çështje. Shqipëria janë disa shtete të vogla në Europë, si puna e Shqipërisë, që marrin mësim nga ata njerëz pa një vlerë në deskët ku ata punojnë e thonë, mos pastrojnë më thonë. Çdo kohë që bën pastrimet lavatisë më ndaj kanë vendet e tyre. E kam këtë për të qenë për në frymën e emisionit të yllit, pra për të qenë hiperrealist. Jam dakord që krimi është problem i madh, jam dakord që qeveria është e dështuar, jam dakord që segmentet policisë janë të kapura, por mos e bëjmë tani sikur këtu qendra e krimit botërore Shqipëria. Se nuk është kështu. Por hajtë të dalim dhe unë mendoj që ka një spirale që s'pagu. Po jo sikur neve tani po japim jemi regjizorët të ta thash pra SPAK-u. Kemi botror. SPAK-u është një hap i mirë kjo gjë. Ne jemi një mapi shumë e vogël. Ja pra unë që jam kritik me SPAK-un, po them për këtë gjë SPAK-u ka drejt, por ama nga ana tjetër, po pra. Për masat e krimit shqiptar në botë janë proporcionale. Qa është mafia shqiptare në krahasim me Jakuzën? Asnjë gjë. Qa është mafia shqiptare në krahasim me mafin kineze? Sa është popullsia e Japonisë? Në Amerikë. Sa është popullsia e Italisë? Sekond. Virtuoz. Në popull virtuoz, është gjë tjetër. Pra, ja ma sollën shembullin. Ma sollën shembullin. Po bie teza. Nga redaksia ma sollën shembullin. Në Amerikë, në vitin 2012, banka ACBC, ka marrë një bankë e famshme, e madhe, ka marrë gjobë 1.9 miliard dolar për shkak se ishin pastruar parat e karteleve meksikane. U pastruar. Në Britani po është. Sa miliard ishin? Nuk është pyetja ime. Redaksia të na thotë, sa miliard ka pastruar CBC-a nga kartelet meksikane? Sa duhesh pra? Sa kanë xhiron ata? Sa mi miliard? Po nuk po ta kundërshton njerëj. Sa kanë 2 miliarda? Ore nuk ka një studim po themi këtu. Ore nuk ka një kontroll këtu, nuk ka një fije transparencë po themi. O zotri. Si pas kanë mes Manhattanit pra që kanë larë... Po dhe goditja me 2 miliard nuk është pak tani? Pas gjësësht. Për CBS-in asë i gjë? Nuk është pak. Pas i që po thëmë? Nuk është pak. Për 1.000 miliard të pastruar... Vedëm në Shqipëri janë pak parat. Ja, po, kemi filluar tani të gjojmë... Pare kishe gjithë zërë. Nga një vënd shumë i varfër... Oxha, nga një vënd shumë i varfër... E shkëtuje Shqipëria në një vënd... Një sekund, prit. E dini ju sa është ekonomia shqiptare? 20 miliard dolar. E dini sa është ekonomia amerikane? 20 trilion dolare. Kënë gjurë fjallën trilion e jërë? Tani vërtet për krasoni? Në Shqipëri, sektori i krimit, i pasrimit parave, sektori zi, është sektori kryesori ekonomisë. Në Amerikë nuk është, në?
Ka bankat, është nafta, makinat, është IT-ja. E di pse e shtrova këtë si problemun. Ai lol maskun apo çosa deri po ne s'po flasim për këtë. Po krahaso, po mos e realizoj Partizanin e Gazemit me Real Madridin. Tani krahasimin po e bëni u po thoni kështu është në botë dhe un po po e relativizoj. Kudo ka krim, kudo ka. Po e bëra këtë pyetje. 1 minutë. Çështa që dron. Se s'kemi shumë. Sa për masa ka krimi? Sa për masa korrupsioni? Një, e para dhe dyta. Sa ndikon krimi dhe korrupsioni jetën e përditshme? Në Amerikë mund pastrohen dhe paratë gjithë kartelëve të drogës meksikës, po qytetari amerikan nuk e ndjen kurr në jetën e vet, sepse nuk është kurr pjesë e këtyre strukturave, sepse këto kur bën të shkuputura, të izoluara dhe janë vazhdimisht nën presionin e autoriteteve ligjvënëse. Kurse ne këtu e kemi hapur fare pra. E bëra këtë pyetje sepse Shqipëria nga një vend shumë i varfër është kthyer në një vend ku bisedat për miliona euro janë bërë normalitet gjej. Sa dhe ti trembesh, peshë të kanë vënë re që trembesh. Mire bën këtë bisedë, po kur dëgjon këto, trembesh. Milionat euro nuk kur dëgjon. Për kundër rrezim. Dëgjojmë çdo ditë se sekuestrohen 3 milionë euro, 5 milionë euro. Rrezim Berçani thoshet bit, kemi bërë 3 milionë për 5 vjet. Po ti kemi bërë këtë, kemi bërë këtë. Pra, kemi dëgjuar ka plasur sheshit nga po themi nga këto. Po themi nga tenderat. Shumë më shumë. Po ti ke vetëm Tani, Hoxha... Abuzimet e fundit ka 100 milion, 300 milion euro, për 3 milion euro duhen si shakara. Hoxha, sa e përfshirë është policia me grupet kriminale? Kjo është nga, mendoj, nga gjërat më shqetësuese në Shqipëri. Në aksionet e fundit e Ciku dhe Foli, diçka që janë bërë një dhe bashkë se Jamini. Por në qofë se kemi dhe gjëra konkrete, në basë prove, se po vëmë rejtje pjesë e mire policie, kur janë tani në qeverisje, se Jamin po japin dorekjen. Për para se të penalizojnë, japin dorekjen dhe ministrat. Japin dorekjen në fillimin e nërë, pas taj pap vjetës paku, të ata pas dorekjes. Se këta s'kan që japin dorekje, këtu vjen direkt të opozita. Në aksionet e fundit kemi parë policinë si mbështetëset krimit. Sa i prapër është këtë fenomen dhe amund në silëshme? E shumë shqetsu se besoj. Qëka, zhvillimet e fundit për nga etimet që ka bërë spaku, kam përvuar atë që ne kemi i dekadë, për mësëm shumë që e themi. Pra sot, ne kemi prova për atë që e kishin perceptim për para, ose s'kishin prova. E dinim që ndodhe këshu, për s'kishin provat. Sot, ne kemi provat e pak kundërshtueshme për gjirizin e të cilët ndodhet institucionet shqiptare, ndodhet politika shqiptare, ndodhet shoqëria shqiptare. Policia është pjesë e gjithë gjirizit madh. Tani, nuk është më koha e 98-s, 99-s, që kaloja Shashi Ylli me mushka. Atyre bandave ordinere. Nëse ne flasim që ky Ervin Mata mund t'i humbi në një natë gjysmë milioni euro në një kazino, ke idenë se qa nivelli është ky. Në këtë, me kaq shumë, me kaq buxhet, se unë kam vite që them që ne kemi organizata kriminale që kanë buxhetin më të madh se Ministria e Brendshme. Më të madh se Ministria e Brendshme. Në qoftë se ti i lë policët me 500 mijë lekë vjetra rogë, pra me 500 dollar, si do ta luftoj ai një njerëz që po lëviz me ton nga Amerika Latine në Europë? Se që këtu fillon. Dhe si të mos kur shikon ministrin 10 miliona me 8. Dhe kjo është lënë qëllimisht. Qa pret nga polici? Dhe kur polici ti vete e vjetë, vete uniforma e policit, vete kapelja policit, shkon i gjen kapelen më të poshtër që është në treg, shkon i gjen kostumin më problem, dhe diti që policit nuk kanë në inventar, shkon i blejnë vetat, blejnë pantallonat, vënë shiritat, se nuk kanë uniformat. A diti shpeshere policia ngelet pa karburant? A diti shpeshere policia dhe nuk ke kërkoj ndot, se nuk i lë njerit flasin? Që të përbalesh me këtë nivel të krimit organizuar, ne duhet ndryshojmë se pari mëndësin, strategjin, vullnetin. Unë dyshoj që kjo gjë bëhet dhe qëllimisht. Pra si mund të policia të përbaloj një betejë në situata tilla, se këta nuk janë banditët e thash... E fillim në falë të zhjetë. Thash të roga e polici amerikanë, 2500 dolar, 3000 dolar, me kostën e jetës i ka amerikanë. Shiko, në Amerikë, ata e ka në rogën 60.000 dolar në vit, 75.000 dolar në vit, në basë të nivellit. Oficerat e lartë? Në basë të nivellit shka. Por, policia shtetit, zhej, me 500 dolar, a i polici që rrinë rrugë, e si delë për ujë dhe kafe, jo të mbaj shpinë, të mbaj fëmijët, të qojnë shkollë, të pagoj dritat, të pagoj dhe ujë. Pra është që këtu njësë. Jam shumë dakord me ty, unë jam i mendimit tjetër që këta procese janë smundje foshnjore që ne do t'i kalojmë. Shiko, Zhi. Frutin si lija, si... Shiko, vitin e kaluar,
është në Kolumbi. Në Kolumbi, rroga e policisë thjesht, ka si sociolog. Dëgjoj një minutë. Nuk po flas. Dëgjoj një minutë. Rroga e policisë thjesht në Kolumbi ishte 500 dollar. Po ata kanë monedh. Ojas kam një gjë tjetër të. Kanë monedh pesos. Pesos. Dhe 500 dollar ishin shumë. Në Ekuador, Ekuadori ka monedh dollarin amerikan, monedh kombëtare. Po ishte rroga po 500 dollar, po atje nuk mjaftonte për asgjë. Prandaj ishte një nga vendet më të korruptuara të botës. Pra të gjitha këto vinë në sinkron me njëra tjetrën. Tani problemi që kemi ne me policinë. Shikon, në çdo organizatë të madhe patjetër do ketë bashkëpunim me policinë. Nuk funksionon do ndryshën territor pas patë policinë brenda. Pyetje. Është e pamundur. Balla ka folur për Elvis Martinez në këtë çast, po flasim ne. Policia e shtetit e ka për detyrë prioritare këtë çështje dhe mund t'ju them se ka shumë informacion të ri. Por do t'i kërkoja që deri në konkludimin qoftë për vendin ku është kryer, nëse është kryer një vepër penale, unë të mos jap detaje. Policia ka një pistë të rëndësishme dhe të besueshme, por unë kam të pamundur të jap më shumë. Mendoj se policia është në rrugën e durë për ta zbardhur këtë ngjarje. Pra, cili është ky informacion i ri? Pak a shumë Balla e pranon që dhe ka thënë se ndaj Martinajt është kryer një vepër penale, pra vrasje. Nëse është kryer, thotë. Ë? Nëse është kryer, po e ka lënë të kuptojë që është. Po e ka lënë të kuptojë që është kryer. Atëherë, ylli, ç'kemi informacion? Është një histori shumë interesante. Elvis Martinez në 17 maj të vitit kaluar u shpall si njeriu më i kërkuar në Shqipëri për shkak të atij operacionit të famshëm Plumbjart dhe dëshmive të Nureddin Dumanit, ky totorina që del dhe sot. Në 9 gusht të vitit kaluar, pra të 2022-shit, a ju zhduk pa pritmës. Në fakt, a ju rrumbyë dhe pas e vazhë zisua. Dhe që nga jo ko, po e mba një mëndet, Edi Rama i la tere kërëministri, i la policisht, drejtorit policisht në atë kojnë 100 dit a fatë. Dhe kanë kaluar sa? 1.000. Kemi një vit e sa vere 4 muaj. 400 dit të e. Tani, nga i moment, e deri sot nuk është thënë që policia s'di gjë për këtë punë, po është thënë që policia nuk po e provon dot. Nuk po e provon dot. Pra jo se di, policia e di. O, Ylli, gjithta që... Pra dhe sot a i pothot një vilje. Gjithta që sheftit policisë brënda këtyre grupeve, këta i din gjëra dhe, që kujtoni, si din ta? Puna është i përdore nërë. Pse mo kjo që është aty dhe që ka lidhje direkt me atë personin kërkim dhe me tjetër, si ti menon që si di, i di morë burë. Se po tishtë që si dinin është gjysma skeqës, se po pranojnë që janë të paftë, po jo mori din. Dhe në rase konkret, ajo që letë kuptoj Balla, ministri Brendshëm, është që policia e di se çfar ka ndodhur, por po punon për ta provuar në mënyrë, në fakt, si jetim këtë nuk e ka më policia, ka prokuroria, dhe duhet flasë prokurori, jo ministri Brendshëm, si jetim. Prokuroria e Laçit, e Mamurës. Ka dy jetime. Se këtu e njësa të thashe është interesant. Kemi një jetim të spakut, i cili e ka Elvis Martina, njeriu më të kërkuar në Shqipëri, dhe kemi një hetim të prokurorisë Korbinit, e cila heton zhduke, rrëmbimin dhe ekzekutimin dhe zhduke në kufomës Elvis Martina. Pra kemi dy prokurori, njëra heton si njëra nga bosën më mëdhenjtë të krimit, tjetra heton si një viktim pa kufomë. Pra edhe ndërko, qeveria dele e thot që ne e dim se që ka ndodhë, po se kemi provat akoma. Në është bërë si një telenovel kjo historia me Elvis Martinez. Por, unë që në moment në parë, kam në një version, në bjatë gjari, i mbetëm ati versioni dhe besoj edhe kjo që thotë ministrë është fiks në atë linjë. Tani, a ka të reja, në gjarja ku ka ndodhur në gjarja Elvis Martinez, në fakt to telefonat të kriptuar, Sky dhe Encro, i kishë ndalë në qarkullimi. Kishë ndalë në qarkullimi. Pra, deri në marsë të 2021 që kanë qëtë. Por, sigurisht që policia dhe prokuroria që drejton hetimin, kanë kanale tjera për të provuar këtë gjë. U mendoj që deri në një farë momenti nuk ka patur edhe shumë interes të merreshim me këtë gjë. Qartë. Pastaj, nga i momente tutje, me qënë se situatë në të mështë, por, në këtë moment që jemi, qëfar kemi parë? Ba më djavën e kaluar, qëfar unë zorë në media? Unë zorë foto, një takim i Luzim Bashës, dhe ishe përbaj Elvis Martinez atje. Dhe më masodhëm, më e mënda ditë, masodhëm, fatë, ulim i madhë, është filani. I thë është kontroloni listën e Këshillit Kombëtar Partisë Demokratike në 4 zgjedhjet e fundit, ku është lista, ku vjen rendi alfabetik me M, kini 3 emra, i thë është, ta 3 emra, ndryshoj një i tjetë, mes tyre është dhe
Babai Ervis Marti. Pra, ai s'ka qenë sot e PD-ja. Por është fakt që në ndarjen që pati brënda PD-s, midis Lulzim Bashës dhe Sali Berishës, Mustaf Martinaj mbajti kraun e Lulzim Bashës. Dhe prandaj është sot, ka qenë dhe pare javë, që përse ishte e freset ajo, si foto, ishte në një takim. Pra, ai ka qenë me... Në një gjithë të re, do me thënë që... Po, da dhe me njerë, ata e, policia e di se që farë ka ndodhur, Juli. Që kanë vërë. Tani, që farë provash, kanë, unëroj që ta kënë dokumentuar, sepse ne thamë edhe, jam prengën e pa me video nërë, ati e të vdekur, po s'ka ku fomë dhe sot e kësaj dite. Po në tre vjetë, po nuk ka ku fomë. Dhe një krim pa ku fomë, është avantajë gjithmonë një autorve të krimit. Nuk është avantajë... Kam dhe një pyetje të fundit, zoti Jordan, në këto mesaje të Sky i publikuara tani, të kjo kutia e Pandora si ju hapë, është një bisedë për votat. Qëfar është konkretisht? Dy persona e kërkojnë vota për Muslim Murizin. Unë e thrita Muslimin, për shkak të... Sa i vjen, nuk e ka problem për dita, po ishte të televizioni tjetër, të Syri. Dhe i tha redaktorit mi, që nuk do t'jem, po e pjosim dhe më vonatë, po... Qëfar është kjo? Atere, është... Shiko, është një komunikim, mi dis Dedan Gjonit, shefi të krimeve të... Shifë krimi që ka qenë tani, e se ka qenë dhe tyra tjera, ka qenë Elbasan, ka qenë disa... Në majmën që e kam ta, është person që e njofë dhe personalisht. A i komunikon në përmjet telefonave të kryptuar me personaje që ndodhe një ashtë teritorit Shqipëris, në Spanjë, dhe i kërkon vota për Muslim Murizin, personalisht për atë, dhe i thot, unë e kam mik. Po, Muslimi nuk implikohet, vetë Muslimi se shtëve. Muslimi, fletë ky. Dhe ky në fakt i thot, unë e kam mik dhe dua që ju, i thot, a i kam që nga Valencia, i thot, a i kemi kaq vota për atë. Por, kjo nuk më që ditë Yli, sepse kur në gjdo rasin e flasim, ky është i komponent, pra, paraja dhe pushteti, jam brënda gjdo aliancët t'il. Dhe kjo nuk më çudit, aty brenda mund kënë dhe mund dalin dhe gjëra tjera dhe pa tjetër do dalin, sepse ta janë përfshinë në fushata. Ta janë gjithë element që ka ndikim në territor, dhe ta janë përfshinë në fushata elektorale. Dalimi është, në qovë se në rastin e parë, mbështetja shkonde për majorancën, të radhë mbështetja shkonde për opozitën. Pra do të thotë që ata s'kan ngjyrë, as të bardhë dhe zi. Ata janë pa ngjyrë. Në dijenin tuaj, zoti Hoxha, çfarë përgjimesh përmban Sky SS? Mëtej, thuet që autoritetet ka në dorë shumë mesaje. Ai ka patur politikanë që e përdornin... Ata kanë mesaje pa fund. Aplikacion. Por problemi është, ato mesaje se pari duhet të shkodohen, dhe masit të shkodohen, ato duhet... Verifikohen. Të vendosen, në ty dhe duhet verifikohen, sepse në fund fundit, Sky nuk ka flagrancë. Nuk janë tani ato. E, ato që kanë zirë Sky, Yli janë deri në mars të 2021-it. E kupton nga marsit 2021-it. Jemi në nëntor të 2023-it. E di si ka evoluar narkotrafiku, në qa nivelli ka shkuar. Po flasim për, unë të thasha në kur isha në Prokurorinë Federale Belge, para 2 muaj. Pra, s'ka e tu atyre si një filmi 3 viteve më parë, si jamin. Êshtë një film arkive. Film arkiv që... Êshtë film i prodhuar para 3 vitesh. Para 3 vitesh është zhej dhe është... Ju keni në një gjithë tjetër për të shtuar, politikan ka aty besoj, edhe pse ka tre vetë para. Ma e kam përdorë mëse, sidomos e në kroqatit, se në kroqatit daloj, Yli, si ishi telefoni veçantaj, edhe a i daloj nga larkë që kush e kishtë a telefoni, ne dinim që kishte enkro. Por ka një gjë Yli, që ne duhet ta diferencojmë. Shiko, sot, unë nuk di politikan që se përdorë sinjali. Njof shumë politikan, apo zyrtar që përdorin tekstë. Soto, prapo. Sot. Pra, a është krim sot, a i që përdorë sinjale? Sot, krim e organizuar, një nga rrjetet që përdorë sinjale. Nuk kanë lidhje me njëra tjetër. Një minut, një minut. Jo, më falë. Në atë ko, e njëta gjë ka qënë, shiko, e dikush është problemi me madhë... Se dhe sinjale ishtu atyra. Juli, e dikush është problemi me madhë që ka ndodhë me Sky në Seamin? Sekretet e, si quen, traktare. Sepse janë përdorur nga kompani shumë të mëdhaja në sistem global. Janë përdorur nga gjësi ligjbatuse të vendeve të bashkimit Europian. Kanë kërkuar një kanal të sigur të komunikimi. Sot ka rrjete të tjera. Kush mund ta ketë dekriptuar? Të kriptuara. Sky. Shërbim inteligjent ka mjetet për ta kriptuar? Zakonisht të i bën Izraeli, por meritet e ka marë një ingjiner i gjendarmerisë franceze, sepse i ka dhënë dhe vlerën e provës, që ka të shkoduar.
Por zakonisht gjëra bën Izraeli dhe gjithmonë e para është Franca, sepse Franca lufton shumë terrorizmin. Nuk ka licencë amerikane për këtë. Tani, si çan ndodh? Nëse jo gjitha gjërat i bën amerikanët. Jo, mos sa gjë. Ka gjë që zinti bën ata. Mos thash licencë, nuk thash. Ne do njëri bëjmë edhe mbi natyrë amerikanë të semën. Basira Sky në mars 2021-shit, ju li dëgjoni një fjalë shumë interesante. Basira Sky në mars 2021-shit, agjencitë amerikane kryuan një platformë të re dhe e nxorën në treg se tregu ishte bosh. Dhe e lejuan atë platformë vetëm 6 muaj. Dhe për 6 muaj u zbuluan 200 organizata kriminale të shpëndarë në gjithë planetin dhe u kapën 35 ton kokain, duke ndikuar në tregun global. Dhe aty u thanë stop, sepse po e bënte fobia, sepse ju kini të drejtë, u thanë të hetoni brenda territorit të Shteteve të Bashkuara dhe nuk mund të godisni, dhe vajte një agjenci më rëndësishme se fobia, ti e di besoj kush është në Amerikë më rëndësishme, i tha, kini hyrë të territori jonë. National Security. Sinjale që e përdorin gjithë, është një sinjal që e përdorin gjithë. O, Yli. Sinjali nuk ka në i vlerë, është papagesi e më të madhe se WhatsApp. Duket e kam dhe unë. Edhe sinjali, edhe telegrami, nuk është WhatsApp. Por, nuk është ndaluar. Të gjitha... Më duket e kam, po unë nuk e përdor se nuk më duhet. Gjithë sistemi i inkriptuar WhatsAppin këtu. Ore, pat, shiko, dallimi i sinjalit është që duke e përdorur... Le, unë përdor dhe këtë që kemi këtu, mo. Flithua këtu dhe i... Duke e përdorur një numër shumë i madh njerëzish në planet, diskutohet diku tek gjysmë miliardi njerëz, thuhet që... Nuk ka rëndësi, nuk ka... Ti mund të humbësh në rritin. Pra, në qoftë se Skyn ka rezultuar që përdornin deri në 160.000 njerëz. Te ky është... Ky është një sistem shumë global. Është vështirë për të kontrolluar për shkak të shumë... Është vështirë. Ylli, po të vundësh i njësër... Tani, folëm me Zhein pak... Mend besoj, besoj dhe mendoj... Zoti Zhein, kemi gjë apo të kalojmë? Ta mbyllësh. E? Ta mbyllësh. Për pjesë, besoj po se proces është. Do ta kemi javën. Një minutë të marrin, nëse ti e ke atë minutë. Patjetër. Unë do thoja që mbas gjithë këti rëfimi, analize, renditje faktës, mund të them që tre konsiderata kam, mendoj që ka një spaku vepër me një regji amerikane për të spastruar Shqiprin nga ato forca të krimit apo segmentet politikës të lidhur me krimin, të cilët mund të shëndrojnë forcën e paras dhe të trafikut në një forcë të daljes nga shinat politike euroatlantike të Shqipërisë. Sepse të merë koka erë nga numri lekve, të merë koka erë, sepse paraja s'ka erë, e para. E dyta, mendoj që një pjesë e madhe skepticizmit anti-SPAC me këto arestime dhe fundit bie, të vlonë dhe bie, por, e treta... Nuk ka qenë për krimin, e? S'kemi parë gjë... Nuk ka patur skepticizm s'kemi parë gjë akoma, se dhe unë kam informacione, nuk kam kaq lirshmëri për të thënë si dhe kaq sa mi ndërton Hoxha. Ka shumë, thua ti, eh? Ka shumë, kam shumë informacione për vrasje, për vrasje ndërmjet grupesh të njëtit krah, po e lëkshu si në mjergull, se mu e dekripton vetëm Hoxha këta. Pra, janë likuidime shumë të rezikshme të cilat kanë dopsuar forcat sektuara politiko-kriminale. Kaq për e lëkë këtu. Them dhe kjo e njëgëm do zbardet gradualisht, por qëllimi kryesor, pra ambalazhi kryesor, qëllimi kryesor gjithsaj, është, si dhe përshëve të Amerikës, duan që Shqipëria, ku do ketë baza gjithmonë më tepër amerikane, dhe Kosova, tjetë një vëndë që mos dalin nga kontroli i regjisë për deviacionin e këtyre super organizatave mafioze, super të pasura, të cilat mund të kryojnë destabilizimet të këtyre rajoneve që ata i konsiderojnë të rëndësisë veçantë. Në vëndet tjera nuk ndërhyjnë ata, se nuk i intereson dhe shumë. Aty ku intereson, ndërhyjnë për të spastruar. Mendoj që me këtë gajt, nuk është një mburë e madhe për ne shqiptarët, por mendoj që do na pastrojnë ata, ai gjëra sa duhen pastruar. Në do na mësojnë dhe si pastruar të borë i shpisë. Qartë. Proces është tani kjo, Eruar. Proces. Për shikues, putia e Pandorës në vëndin ku ne jetojmë, është shumë e madhe dhe shumë e thellë. Ajo hapet dhe pastaj vazhdon në ndoshta pambarimisht. Një kunti e madhe Pandore duket se jemi, zëdhe si jamini. Unë përgjithavjojmë në ditët që vinë, falendroj shumë zëdhin Hoxha, që ndimoj, kontriboj seriosisht në të pjesë e misioni. Zëdhe Hoxha, faleminderit shumë. Në pjesën e dytë, ne do të nashtohet sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, Zotin Flamur Noka,
dhe zotni Andi Bushati për të folur për një çështje që flasim vazhdimisht. Edhe për çështjet e problemeve që ka opozita, siç flasim edhe për çështjet e krimit, po siç përpijemi të flasim edhe për problemet e majorancës që të vogla janë këto kohë, ajo i ka marrë të gjitha, i ka të gjitha, por opozita e shkret nuk po bën dot dëm, nuk po bën dot dërman. Do përpijemi të themi një gjë edhe mendimin e zotit Flamur, që do të jetë tani në krahun tim të djathtë shumë shpejt. Publicitet, rikthehemi.